për cilën akuzë? Faleminderit, do Faleminderit. një pyetje tjetër? Do shihemi së shpejti me tjera lëme. Faleminderit. Mente në fakt jemi rikthyer me programin People ashtu siç ka qenë planifikuar dhe të kishim sot hapjen e programit, ishim në këto momente në një komunikim live me mediat për sa i përket edhe arrestimit të ish presidentit Ilir Meta. Në fakt ka mbajtur një sër pozicione të rëndësishme, ka qenë numri 1, numri 2, numri 3 i shtetit, ka patur pozicione ministrore shumë të rëndësishme, zëvendës kryeministër gjithashtu, një ndër faktorët kryesor të politikës shqiptare i cili sot arrestohet nga SPAK. Ka qenë një video e cila ka qarkulluar në fakt të gjithë mediat, një arrestim ndoshta pak i befasishëm për të gjithë, i papritur, por që bëhet ashtu në mes në prit ndoshta për ta komentuar edhe komunikuar, ashtu siç e kanë folur edhe disa prej analistëve të cilët kanë qenë ditën e sotme në Euronews Albania. Shumë e kanë komentuar si një ndoshta mund të themi një arritje apo një arrestim i tij i befasishëm, jo fort i këndshëm për shkak edhe të figurës politike, por ndërkohë nga ana tjetër disa prej tyre kanë thënë se ka qenë një akt, një arrestim totalisht i pranuar edhe për sa i përket faktit që sigurisht pesha në këto momente është një pesha e Zotit Meta apo edhe aksioni i drejtësisë, ka qenë një aksion për cilin pritet që të ketë në fakt edhe reagime të forta. Do kemi mundësi që të ndalemi pak me një sër të ftuar ish për diskutuar në pjesën e parë pikërisht për arrestimin e Zotit Meta, por jo vetëm, edhe emra të tjerë të cilët kanë dalë në dosjen ku pritet ende që ashtu siç pati dhe komunikimin avokati i tij në fakt të studiohet e gjithë pjesa e dosjes për të patur një bisedë edhe një analizë ndoshta pak më të detajuar në lidhje me arrestimin e Zotit Metës, do kemi mundësi të ndalemi edhe tek një profil i tij për të kuptuar pak më shumë në rolin e Metës si jo vetëm si politikan, po edhe ditën e sotme. Pra flasim në krye të Partisë së Lirisë, një personazh i cili ka kritikuar shumë shpesh SPAK-un, kreun e SPAK-ut, po ndërkohë nga ana tjetër edhe qeverinë Rama. Por si është situata ditën e sotme? Pra çfarë mund të flasim më shumë? Një arrestim i tij, një shoqërim drejtorisë së policisë, një vendim nga gjykata e posaçme, do kemi mundësi ta diskutojmë me të ftuarit në studio. Anri Bala, gazetari është me ne, mirë se vjen në People. Kemi gjithashtu Ndue Pjetrën, avokatin, mirë se vjen avokat Knejsi. Anri, si të zhdukur në fakt gjithë ky aksion për arrestimin e Zotit Meta? Unë mund të cilësoj fare mirë me i fjalë fundi një epoke të pandyshkueshmërisë. Pra, Zoti Meta është më sakt një nga ata dinosaurët e vjetër të politikës, të cilët i përket një epoke të pandyshkueshmërisë të drejtësisë shqiptare. Tashi me drejtsinë e re, atë që vetë Zoti Meta ka votuar, sikur se Zoti Meta dhe 139 deputetë të tjerë të kuvendit Shqipërisë, kanë kaluar, ka ecur në sa të tjera drejtësia dhe me arrestimin e Zotit Metës, ose me arrestimin e Zotit Berisha, që është një ish kryeministër, ish president, se së fundi ka qenë ish president, kemi sjell një standard të ri të drejtësisë, atë që jo vetëm Zoti Meta, po dhe tani kam një problem shumë të madh, sepse unë për shkak të kohës për të ardhur këtu nuk e ndoqa dhe kisha me shumë rëndësi dhe me shumë interes të ndisha dhe intervistën e, por sa po mbrita në studio, dëgjova vetëm Zotin Blushi, i cili bëri deklaratë shumë fort kur tha se ato duar që kanë prekur Zotin Meta do bjerë mbi kokën atyre, ishte po prapë në vazhdën e kërcënimeve ose të intimidimit, qoftë policisë, qoftë drejtësisë, cilën sikur se njërën dhe tjetërën i cilëson si banda të Edi Ramës, organizata kriminale, edhe ndërkombëtarët cilët janë përpjekur t'i japin hovë kësaj sipërmarrje të re kur them viteve të fundit të reformës në drejtësi, janë munduar ta pengojnë. Me arrestimin e Zotit Ilir Meta, tani mund ta diskutojmë dhe arrestimin absolutisht, me arrestimin e Zotit Ilir Meta nxjerr zbuluar, si thuash, dhe agendën që ka pas opozita në Fonsa, se këta opozitën e kanë kthyer monopol,
Pra, zoti Meta është opozita, zoti Berisha është opozita, çdo kush është opozita, patjetër. Nëse përfaqësojnë një pjesë të shqiptarëve, këtë e kanë kthyer në monopol pjesën e opozitës, por me këtë arrestimin e fundit dhe me gjithë retorikën që ka përdorur zoti Meta këtë kohë, e kuptojmë fare mirë se kush ka qenë agenta e opozitës, kur thriste dum dumani, ai legen, fjalë që nuk i pranon retorika. Ose... Pra komentet forta thua personalisht ndaj kreut të shtatit. Nuk ishin vetëm komentet forta personalisht. Por kjo lloj retorike më çon të mendoj okay. që intimidimi ka qenë për shkak të pozicionit ti me drejtësinë, pra i rrezikoi liria zotris dhe për ta kaluar debatin në intimidim, jo vetëm më fal, vetëm ta mbaroj. Jo, ndalem pak se ka bërë një reagim Monika Kryemadhe prandaj. Okej, do të shkojmë te Monika Kryemadhe. Gjithë intimidimi kishte vlerën që sot, mbas arrestimit, zotria të reagojë si hero duke bërë flamurin ose shqiponjën në fugonin e policisë dhe të thotë që arrestimi im ka qenë politik. Pra kjo është agenda, mendoj unë deri tani. Në rregull. Ndalemi pak tek reagimi i Monika Kryemadhit, ka bërë një status në këto momente regjia, ma jepni pak led të lutem për ta lexuar. Deri në fund, deri në fund, statusin deri në fund. Të dashur gazetarët, për cilët kam shumë respekt dhe që sot po raportoni lajmet të servirura nga propaganda e qeverisë për sulmet e radhës të drejtësisë ndaj opozitës shqiptare, unë ende nuk kam marrë dieni mbi një vendim gjykate që do të vendoste masa sigurie mbi mua apo babajnë e fëmijëve të mirë. Regjia, kjo është statusi përpara, flas për statusin tani. E kemi të momentit të fundit. Statusi të cilin ka bërë Monika Kryemadhi vetëm disa minuta më parë, ndërkohë që ne kemi qenë në transmetim me programin People. Pra, reagimi i fundit i Monika Kryemadhi, të dashur qytetar shqiptar, miq dhe dashamirës të opozitës shqiptare dhe të familjes tonë. Ju falenderoj për zemërsisht për gjitha mesazhet e solidaritetit gjatë kësaj paradite. Vetëm pak para pak minutash më zhvën dispozicion fermani i gjykatës politike të Edi Ramës. 10 faqe me fjali boshe për të justifikuar akuzat e reme të disa kallëzuesve shpifarak. Atentator në tentativë për të vrarë aksionin e opozitës shqiptare në Teresi, shkruan Kryemadhi. Krimet monstruoze transnacionale të Edi Ramës dhe miqve të tij përdorues të rregullt të Sky dhe ECC nuk mund të amnistohen me pamjet e shëmtuara të ndalimit çnjerëzor të ish presidentit të Shqipërisë në mes të rrugës. Vjedhjet shtetërore mafioze si ajo inceneratorëve që vazhdojnë përdit dhe në çdo sektor nuk lahen dot me gjyqet publike që mund t'i bëjnë drejtuesve të opozitës shqiptare përmes proceseve gjyqësore pa prova dhe pa fakte. Krimet e disa prokurorëve të prokurorisë speciale që nuk guxojnë përmendin emrat Edi Rama dhe Rion Veliaj, duke i amnistuar dhe duke i nënshtruar pushtetit në kundërshtim me rolin e tyre ligjor si prokuror të Republikës, kur Rama e Veliaj krimet i kanë kryer dhe i kryen duke lënë gjurmë në shkresat shtetërore, nuk mund të amnistohen dhe nëse zyrtar ushtar të drejtësisë ngren akuza politike ndaj çdo deputeti të opozitës në kuvend apo drejtuesi partie opozitare. Ju siguroj se pavarësisht të gjithë gjyqit politik dhe publik, un kur nuk do të ndalem. Ju konfirmoj se po, gjykata politike e Edi Ramës ka marrë për mua vendimin për detyrim paraqitje, ka udhëzuar ekipin e mbrojtësve të mi ligjor për të demontuar këtë farsë në çdo gjykatë brenda dhe jashtë vendit. Si kam deklaruar dhe më parë do të përballem me drejtësin pas një hezitim me të vërtetën time dhe procedurat ligjore brenda e jashtë vendit. Ky ka qenë vetëm një status i 10 minuta më parë të Monika Kryemadhit në faqen e saj zyrtare në rrjetin social Facebook. Reagimi i Kryemadhit që gjithashtu del në dosjen, pra ka një mas ndaj saj, po gjithashtu në vendimin e gjykatës dhe kërkesën e prokurorisë së posaçme të SPAK, pra çfarë ka ndodhur konkretisht, kemi një mas ndaj Kryemadhit apo jo avokat? Përveç reagimit saj, cili ka nota politike, duhet thënë. Ka qenë para disa orëve, po nga që është screenshoti pak minuta më parë. Jo, ky është një status i fundit, ky është statusi i cili është bërë tani në këto momente. Pra ka qenë statusi i parë që lexova në fillim dhe ky është statusi që është bërë vetëm 10 minuta më parë. Tani nëse do i referohemi pra gjithë kësaj situate, arrestimi me ca shumë i vonduar, do të ishte, pra do ishte kanë mirë që arrestimi i ditë bëhej në zyrën e presidentit Europis që në atë kohë. Në zyrën e presidentit? Zyrën e presidentit. Pse? Vetëm atëherë do të kuptonin që njerëzit janë paprekshëm. Jo tani që jemi disa muaj me vënes, disa kohë me vënes, për arrestimin e ti, dhe mënyra arrestimit nuk është më i gjatë
spektakolare, nuk të regon diçka. Pra ju nuk e shini... Nuk, sepse... Ashtu si që kanë komentuar disa spektakolare dhe ekzibicioniste. S'kan lidhje fare, atë janë thjesht veprimi një policit të kryer në këtë veprim. Nuk ashtë më ajo koha që kë nuk ishte se do fshihej, kë ishte kishte shpalla dhe kishte kërkuar edhe kishte një konferencë në selinë e partisë, pa nuk ishte se do fshihej. Çfarë fsheh Ilir Meta prova sot? Ato prova janë në popull ka mbi 20 vite. Pra nuk jemi sot ne që nuk flasim për çfarë janë në popull. Tani jemi përpara faktit që prokuroria e posaçme ka një hetim për është për një personin hetim, është një person i cili është arrestuar, ka një mas. Hetimi i tij ka zot shumë vite. Dhe friga për të arrestuar ishte shumë e madhe, që të jemi të saktë. Edhe ai jo pa qëllim ka dalë dhe ka ofenduar prokurorët e Spagut. Në këtë mënyrë, sepse priteshin dhe këj arrestim në këtë kohë, qoftë i tyre është luft kundër politikës. Nuk është ma luft kundër mec. Pra, aja është për të dëmtu opozitën shqiptare, që ose e marim, sepse vetë veprimet e prokurorëve nuk të qojnë në këtë arrestim të fanshëm, se thotë. Pamarësisht se peshkimal, por mënyrë arrestimit, në këtë kohë është politike. Nuk ka nevojë fare t'ia themi asaj. Pra ju e shihni mënyrën e arrestimit politike. Për faktin që është në këtë kohë, po kishte qenë në një moment tjetër nuk do ishte politike thoni. Se jo në presidencë nuk do të kishte qenë politike. Po si ishte politike në presidencë, sepse kishte prova për arrestimin e tij. A e kishim ne ende aq të konsoliduar Spakun sa për Po. Po e kishim. Dhe s'kishte nevojë fare sepse nuk ka ndryshuar asnjë gjë që a dit. Jo, provat ekzistojnë, mos u ngatro. Problemi është, ato provat që ishin në atë kohë, janë edhe sot. Mënyra dhe kozatja për ta kryer këtë veprim, ishte thjesht ta presim ta kemi në kohën e politikës. Kaq. Po çfarë rëndësie ka? Pse është e rëndësishme kohën? Pse e komenton kohën? Po nuk ka momenti. Pra pse mos merremi, e kam fjalën, pse nuk e sheh ekzekutimin më shumë se sa kohën? Çfarë rëndësie ka? Pra ekzekutimi një do të ishte, nëse do të kishte qenë tani apo do të kishte qenë një vit më parë apo dy vite më parë. Atëherë, nëse shohim në kanveshtrimin e gazetarit, jam shumë dakord. Nëse shohim në kanveshtrimin e një avokati, pra nuk jemi ne tani në këto momente që ai po fshihet prova. Pra nuk jemi, nuk ka për çfarë të fshehen ai. E kupton? Dhe pse sot pikërisht tani disa muaj para zgjedhjeve? Dhe kjo është pikpyetje, vetë, dhe ata duhet frenoshin, me thënë drejtën, edhe vetë, jo të vinin në këtë kohë që të bajnë një reprezale, këtë në kuptimin e fjallës, që mund t'i këthehet në bunëram. Gjithsesi, ishte fillimi në kohën e, do me thënë, fillimi i gjithë reformës edhe momenti kur Zoti Meta ishte në kryet presidencës, duhet a themi, nuk ishte, pra nuk kemi parë figura ishtë rëndësishme politike që në fillimin e ndërtimit të strukturës. E parë e nëse dhe ishte president, nuk mund të arrestohet në këtë formë, një? Se sot është qytetarë, si gjithë tjerë. Nuk është qytetarë, nuk statusin e presidentit ka. Statusin e ishtë presidentit ka, jo statusin e presidentit. Statusin e ishtë presidentit... Ima president dhe i partijës vetë nuk do dhëtë. Jo, jo, shtë të gjaj mund tjetë edhe mbret i shpiz vetë. Po pikrish të aktuali edhe në politikën ne. Të lutëm, ja, vetës të tëmë që ta kuptojmë dhe opinioni publik. Pra, Zotria është ishtë president dhe ka vetëm një mburoj, si thua është për garde, e cila është zjatur, si pas ligjit e zjatur, ka qenë 3 vjetë, sot është 5 vjetë, pra e ka dherën 2027. A i loj arestimi, faktikisht, mund tjeti të pruar në duke. Por nuk mund t'ja themi që është i tepruar, i ke thojeni, nëse është i tepruar, i ke thojeni e kurandetës, Ziverve Izi, familjes e kurandetës, falë, se ata në të ndjerë, familjes e Ziverve Izi, fa ikë myrtaj, edhe gjithë viktima ti si janarit, ose atyre që u burgosën për atë zotrin, për blokun e kujshtë ati zotris, për 7% 700 mirë është, atere thujeni atyre që kjo është i tepruar. Nuk të themi shqiptarëve një palë tjetër e cila thot ka një vendim gjykate për kohën e 7% që dështë si që është komunikuar. Ka ikur unë, pra jonë pa qëllim me thashe ka përfundoj epoka që kjo video është montaj, nuk kam, baroj kjo epoka që neve e bëjmë drejtsinë si duam ne, dhe në fund japim gjykimin ne, tani kemi Spakun, kemi GJKK-n, është proces komplet i ndarë nga politika që ka bërë zotria, dhe pse e ka votuar me hirë apo pa hirë, ky dhe shumë tjerë në parlamentin shqiptar, disa të shuar me pranga në përduar. Unë po them që në procesi
edhe i hetimin ne nuk mund ta paragjykojmë procesin. Se zoti avokat paragjykoi çik procesin, mos pëlqen paragjykoj procesin. Po se nuk e kupton. Nuk e kupton. Unë kuptoj shumë mirë se unë po e kuptoj shumë mirë, nuk mund paragjykojmë proceset mirë, që pse se kapën sot ta kishin kap djem presidenc, kjo është absurd. Po kanë ndryshuar zonë zotëri. Po nuk kanë ndryshuar atë edin ata, mor, ti nuk e as, dosja nuk e di as çfarë më thënë. S'ka kuptuar dhe s'ka si gjë. Dosja është dosja edhe nga avokati tha që nuk e kam zbërthyer akoma dosjen për. Po si thua se është e vonuar kur ti nuk e di procedurat që janë ndjekur për këtë hetim. Ti e paraqjikon. Momenti që e paraqjikon punën e SPAK-ut, atëherë legjitimon mos thuaj edhe pse e kanë ndërsuar kot. Si thënë ata të selis. Jo, kot është e vonuar, do thot tjetër gjë. Është e vonuar, po do të na prisni janar. Do kemi mundësi ta diskutojmë. Do vazhdojmë ende bisedën. Endri Shabani është në studio, mirë se vjen, Nisma Thurje, Endri Knejsi, ka bërë gjithashtu edhe një reagim në fakt. Do kemi mundësinë që të lexojmë edhe reagimin e Shabanit. Faik Basha, sekretar për sigurim publike të Partisë së Lirisë, është gjithashtu në lidhje. Basha, e keni pritur sot arrestimin e drejtuesit të partisë tuaj? Shiko, tani regjimi është në fazat e tij të shpërthimit, pasi çdo gjë ka kapur, opozita është ka tentuar ta kapi dhe ju e pat mblefin shërbëtor të regjimit se si arrestojnë një personazh, një figurë publike, një njerëz që ka marrë postet më të rëndësishme të këtij vendi nga disa bandit pa uniform që fatmirësisht po të ishte garda në detyrë mund të kishim një ngjarje të jashtëzakonshme pasi do kishte ndodhur nëse do kishte qenë mund kishim shkëmbim zjarri dhe mund kishim probleme të tjera, por këto sigurisht që kishin veshjet e tyre tashmë famoze ku ashtu siç kanë rrëmbyer edhe qytetar, ashtu siç kanë rrëmbyer edhe protestues, ashtu siç kanë rrëmbyer edhe lirinë në këtë vend, rrëmbyen forcërisht dhe nuk mund të themi arrestim, por e kanë rrëmbyer dhe drejtuesin tjetër të opozitës pasi Berishën e kanë ndaluar më parë. Pra, nuk është se nuk presim, ne jemi të përgatitur për çdo gjë, sigurisht që Shqipëria ka patur kohra të errta në historinë e saj dhe dëshmor ka patur në këtë vend, kështu që përballë regjimeve nuk është se ato që janë vendosur. Ju e quani dëshmor të tilla veprime. E quani dëshmor sot zotin Meta? Shiko, unë qua, jo, Meta nuk ka rëndërmarë, Meta është sa po është lartësuar në kryet të misionit opozitar, në kryet të poplit të ndershëm dhe në kryet të luftës dhe është, besoj që është një ushtar i jashtëzakonshëm i të drejtave edhe lirisë për këtë vend dhe ka treguar me forcë se si i ka përballuar sulmet e këtij regjimi, prej kohësh është në një denoncim të përditshëm dhe të duke e rinovuar çdo ditë masakrën që është bërë në ekonominë e këtij vendi, masakrën që ka bërë kryeministri në selinë qendrore të krimit të organizuar që është sot kthyer kryeministria e vendit, mblidhen mafiat ndërkombëtare, analizojnë, bëjnë aktivitetin e tyre. Nuk i përgjigje pyetjes time. E prisje sot. Qartë. Basha, ti je një njerëz që merresh me sigurim publike dhe her pas here je i ftuar si ekspert i sigurisë. A ke pritur sot që të ishte një arrestim i zotit Meta? A ke patur komunikim me të ditën e sotme përpara se të arrestohej? Shiko, ne kemi diskutuar shumë gjarje të rënda kriminale, ne kemi diskutuar edhe bashkë në studio shumë arrestime të ndryshme në vend, kriminal, deputet, ministra dhe shumë njerëz të tjerë, ishte domanish ministra të kësaj qeverie. Më thoni ju mua në cilën nga videot keni parë një sjellje kaq brutale të një zyrtari që është presidenti i Republikës, ka status, jo ashtu si që në gjova, për nëse nuk e kam fare, nuk duhet të futem debatë dhe nuk duhet të mere mas njëri, por ka një status veçantë, ruhet nga garda e Republikës dhe arrestohet në informë të tilë për të ngjallur terror të merë tek qytetarë dhe të opozita. Por a e dini ju se... Ka të merë apo ka shfaqur sigurisë e drejtësia? Bacha, mendojnë që... Edhe është lideri më i fort i këtij vendi që ka treguar që nuk gjunjëzohet nga arrestimet e tilla. E kuptoj, po mendojnë që ka shfaqur tmerr, mendojnë që ka shfaqur tmerr apo ka shfaqur siguri tek publiku se nëse bën krim dhe nëse je akuzuar në fakt do të kapesh kushdo qofsh.
Jo, po pse kështu është sjellja ligjore? Po pse çfarë kur ka treguar zoti Meta që mund t'i shmangë drejtësisë sa herë është thirrë nga Spaku dhe ka vajt edhe pse ka patur rezervat e tij për elementë të cilët janë të kapur nga qeveria, edhe kur e ka thirrur njerëz që janë të lidhur me pushtetin, ai ka vajtur në dyert të Spakut. Për çfarë inovitet ky show? Për çfarë nxirren njerëz për ta filmuar dhe për ta transmetuar më vonë këtë show? A mund të ketë patur informacione që ndoshta mund të ndodhte kjo? A mund të kishte, mfal, njerëz pa uniform, me mjete civile që shkojnë dhe nxjerrin varg një nga njerëzit më të rëndësishëm të këtij vendi që ka patur pozita. Po kush është ky njeriu? A e dini ju që ka marrë pozita? Ku është personaliteti njerëzor këtu? Çfarë mund të themi me këtë lloj shteti badintes? Kur ja bëhet presidenti të Republikës, çfarë mund t'i bëhet një qytetari? Si po rëmbehen pronat, e keni parë ju pronat në Astir, pronat u ndaz. Si e keni parë ju se si rëmbehen pronat e shqiptarëve? E keni parë ju se si rëmbehet pronat dhe jepet një shteti tjetër në gjatër? E keni parë ju se si tentohet ngrehen shtete brenda shtetit? E keni parë ju se si mafia dhe banda keni biseduar sot, keni patur sot komunikim me Metën? Po. Keni patur sot komunikim me Metën si drejtuesin e Partisë së Lirisë, pra ju jeni sekretar për sigurinë publike në Partinë e Lirisë. Keni patur sot një komunikim me të? Jo, sot nuk kam patur komunikim, pasi ai ka qenë në një vizitë jashtë vendit dhe ka qenë duke u kthyer dhe nuk kemi patur në drejt, do kishte një konferencë dhe do kishim edhe komunikime. E kuptoj. A ju ka ngritur ai ju shqetësime për sigurinë e tij personale? Sapo kishte para lajmëruar një konferencë në orën 1:40 minuta tek Selia dhe po vinte këtu. Për çfarë duhet ai show? Ku është rrezikshmëria e zotit Meta? Për çfarë bëhen këto? Kujt i shërben? Shabani thotë mund kishte ndodhur edhe live. Mund ta kishin kapur edhe gjatë konferencës. Por zotria, të mund ta thirrin edhe Meta shkon, mos e ka frik Meta, policët e Ramos, mo as Ramon, dhe si ne kaq e kemi qartë. Ata mund ta thirrin edhe Meta mund shkonte vet. Patjetër, Por çfarë bën të show? Mendoni që ka shfaqur? Ku konsiston gjithë kjo show? Mendoni që gjithë kjo ngjarje, duke parë edhe videon flas, mendoni që gjithë kjo ngjarje mund ta ketë shqetësuar edhe zotin Meta, sepse duket sikur e tërheqet, pra tërhiqet me forcë për të dalë nga makina, duket sikur ka bërë rezistencë. Po jo, Meta nuk mund të dorëzohet banditëve. Tash jemi të qartë, kushdo qoftë aty, por edhe karakteri i zotit Meta nuk mund të dorëzohet, dhe ai ka bërë një qendrim shumë dinjitoz. Për të dhënë, Meta nuk e kishte probleme dhe për të vajtur edhe për të shkuar, por kujt do t'i shkoj, pa i komunikuar, pa i dhënë një urdhër, pa e thirrur, si mund shkosh me i shoqëruar me njerëz të armatosur, kur ti nuk ke asnjë lloj informacioni çfarë përfaqësojnë këto njerëz. Pra, reagimi i Metës tregon që edhe përballë regjimit të armatosur deri në vend, ai nuk është se dorëzohet apo nuk është se i nënshtrohet, apo se nuk është kurrë ai lider i cili pretendon Rama që mund të nënshtrohet i regjimit. Kështu që zoti Meta është shumë i fortë, edhe pas komunikimeve që ka patur me avokatin, ka treguar që është në gjendjen e tij më të mirë dhe në krye të Partisë së Lirisë që do ta drejtojë drejt një fitorje. Regjimet janë shëmbur kur liderët e opozitës i kanë patur në burg. Okay. Regjimet janë të rrezikshme. Ta diskutojmë edhe pak. Ne duhet jemi të ndërgjeshëm për këtë dhe të gjithë ato që zgërdhihen janë ato që shërbejnë për të mbajtur në këmbë këto regjime, por janë kocka shumë të vogla dhe shumë të dobta. Okay. Faleminderit. Shabani, ke bërë gjithashtu një reagim ditën e sotme, në fakt mbas kësaj ngjarje, mbas arrestimit të Metës. E prisi arrestimin e ish presidentit? Ju shkruani: Spak duhet të konfiskoj floririn e shtetit që ju vodh në krab, 700.000 euro të gimit dhe 400 milion euro të mbledhura nga faturat e dritave të cilat u vodhën me një dorë. Vetëm atëherë do të ketë drejtësi në këtë vend. Pra ju ende nuk e quani drejtësi arrestimin e... Jo, drejtësi e plot. Drejtësi e plot. Ne nuk na hynë në punë arrestimi i Metës, nëse nuk na kthehen paratë që janë marrë shqiptarët. Pra pasuria që i është marrë shqiptarëve në 34 vite, se ka një arsye pse shqiptarët janë sot në këtë gjendje. Jo sepse ky është një vend i varfër, por ky është një vend i vjedhur. Dhe kush e ka vjedhur? Ata që e kanë qenë kryet sistemit. Tani pyetja është pse u ngrit Spaku? Spaku u ngrit për këtë. S'u ngrit Spaku për të arrestuar xhepistët nëpër autobus. Ata që vjedhin autobus, kemi prokurinë e zakonshme. Spaku u ngrit Enkas që të arrestoheshin njerëz të cilët ne e shifnim live, se si ndanin lekët, thoshte gimi më tha mu 7%, flisin telefon që ndanin, si do ndanin lekët e korrupsionit, dhe pas ta hanin gjala,
edhe drejtësia nuk e shifte, atë që ne kishim patë gjithë. Ka një vendim, gjithsesi për... Po pra po, ka një vendim, ka një vendim, e vërtet. Po, pra atë vendim po flasim. Pra ajo drejtësia nuk e shikonte. Ajo drejtësia nuk është një drejtësi. Ajo drejtësia ke të drejtë të folsh kur ka një vendim. Mos si ngatrohen me gjana. Lutem tani se shikoj. Po e parë jam jurist. E dyta e kam mësuar drejtësi. E kam mësuar drejtësinë në një vend që nuk ka refleksione nga ju. Ka vënë ka pak gjykata. Me gjithë respektin që kam për ju, thotëm e kam mësuar drejtësinë në një vend që s'kam nevojë më për leksione. Tash ka dhe vendi. Je këtu në Shqipëri. Tash ti. Ajo drejtësia që kishim më parë ishte ajo drejtësi që një pjesë e tyre hikën nga vetingu, sepse nuk justifikohen dot pasurit që kishin marrë, kujta kishin marrë, po ja, me këta i ndanin. Pra u ngrit spaku që të arrestonte grupet kriminale dhe të arrestonte politikanët që bashkëpunon me grupet kriminale për 10 Shqipërin. Po. Tani, në krye sistemit, ka qënë Ilir Meta, Sali Berisha, Fatos Nano, Edi Rama. Kështu që normale që se cilin nga këta ka një qetë të vetën, qeta e cila do thotë ne shumë nga fitore janë fitore, që kjo është drejtësi e korruptuar. Retorika, po, që është një retorikë tipike. Po. Shiko, në këtë pikë, edhe PS-ja një retorika, ne kemi quar në SPAK 6 çështje. Dy prej këtyre kanë përfunduar me arrestimet e ministrave të Edi Ramës. Po. Po dhe ata gjithë në gjira thonë. Ata thonë, juve ju ka futë Sorosi, kjo është drejtësi e korruptuar. Pra ti thua që në momentin që do të kthehen parat për cilat akuzohet zoti Meta, atëherë do të ketë një drejtësi që do të shkojnë, do të jetë plot. Tani thelbi është këtu. Me thënë drejtën, pa dyshim që shqiptari i zakonshëm, mbase ka vujt 34 vite, edhe gëzohet kur shikon këta në burg. Për mendimin tim, drejtësi reale nuk është burgu i këtyre. Drejtësi reale është pasuria që është vjet, çdo qindark, që është bërë vila, që janë bërë foristrada, që janë çeur ke bodrumet apo ke tubi sobës, tiri kthehet shqiptarve të kthehet në shërbime publike, në shkolla, në spitale. Por hospitale. Nuk është bërë hetimi i plot. Një sekondë, e pret që të ndodh? Po, unë e di që kanë shkuar ke Vila Lalcit sot ata. Kështu që normalisht dal ngadalë do shkohet dhe aty. Do shkohet. Okay. E dyta, këta të kthehen dhe të bëjnë punë publike. Por të jetojnë si njerëz zakonshëm, të jetojnë me atë pensionin që jetojnë prindet e mi, të hyjnë autobus si çimi qytetar të zakonshëm, përballen me jetën e votuesve të vet, të cilëve i kanë përqeshur për 34 vite. Pra, ajo do të ishte drejtësi totale. Pra që këta të kthehet ti bën një punë në komunitet thua, po, zoti Meta. Ti jetoj njëri me jetë zakonshme. Ti jetoj me atë me minimumin jetik. Të jetoj me pensionin 100 mijë lekë. Pra ti jetoj si jeta e votuesit vetë që ja ka marrë votën. Pra ti thua ky do të ishte një dënim. Ky do të ishte, kjo do ishte drejtësi. Drejtësi. Jo, popullore. Një, okay, qartë, një drejtësi. Pra drejtësi që qytetari që e shikon për 34 vite që këta e vjedhin, e përqeshin, i imponohen, e tallin, e mbani mend protestuan njerëzit për atë dosje, atë bllokun e kuq. Doli këta, këta janë kokë palartë. Më kupton? Dhe ata që janë thënë që ju shtën që jeni kokë palar, ndoshta sot thonë ora, ka shampo në burg ky, më kupton? Edhe me drejtë ata kanë një lloj irritimi, por thelbi është pasuria që është vjedh shqiptarëve duhet kthehet. Duhet kthehet, mirë. Do tash edhe një gjë sepse një gjë këtu. Po, dhe një gjë fundi se dua të fuzë pak Artemis Specën sekretarin e përgjithshëm që ka qenë aty. Po. Që ka qenë ish kryetar i parlamentit, ish president, ish kryeminist, deputet, po. Ose qytetar i zakonshëm, të merret zvar. Po. Por u mendoj që ai ka rezistuar. Pra ka rezistuar sepse ki parasysh ata nuk të shkojnë, nuk të vinë aty pa një urdhër. Prokuroria, pra SPAK-u, ja ka quar provat, ja ka quar GJKO-s. GJKO-ja ka marrë një vendim të ndërmjetëm, që është arrestimi. Po. Kan parë mjaftueshëm prova për të justifikuar arrestimin. Okay. Dhe kur ata i shkojnë zotëri si thonë, shiko, jemi nga byroja kombëtare e hetimit, ja ku është vendimi, ai lexon vendimin, të lutem hajde të shoqërojmë. Dhe normalisht ai duhet të kishte bashkëpunuar, siç ka bashkëpunuar Sali Berisha në 2000-shën kur Ilir Meta arrestoi. Unë e mbaj mos e kam pas shpinën aty afër. Policia e Ilir Metës shkoi të arrestonte Sali Berisha, ra dakord Sali Berisha me makinë shku në rajon. Pra, në këtë raste ai e ka kërkuar vetë. Sepse momentin që ti refuzon urdhrin e prokurorisë, okay. Edhe atë që të thonë bë policia, po pa të shumë... Mirë, me që jemi këtu atër do të na e tregoj vetëm dëshmitari që ka qenë atë momente, sekretari organizativi partisë Liris, avokat. Jo, do doja që ta ftoja pak Artemisin, Artemis Feca, ka qenë në atë moment, në fakt në ngjarje, Artemis, mirë se vjen. Ndalemi pak ti ndave në fakt edhe gjatë komunikimit me mediat, ndave disa përjetime edhe të momentit të arrestimit të zotit Meta. Na thuaj pak, nga ishte shkëputur zoti Meta, për ku po drejtoheshit ju? Për në konferencë, për në partinë e Lirisë, kishit një agent tjetër?
Jo, ne po drejtoheshim ndërtim Partisë Lirisë. Dhe po vazhdonim punën si zakonisht, se vazhdojmë çdo javë. Qartë. Dhe pa pritur erdhi na rrethuan mbi 4-5 makina dhe zbritën dhe ushtruan terror ndaj nesh. Erdhën direkt na hapën dyrët. Dhe do thot do direkt do vini me ne. Un dëgjova dhe parafozën që keni ju në studio. Po. Që tha duhet njifesh me aktin, njifesh me nuk kishte asnjë akt. Nuk kishte asnjë urdhër ndalim. Nuk kishte asgjë në momentin që është bërë arrestimi. Pra kur kanë ardhur në makinë. Asnjë dokument nuk kishte. Si ishte terror. E qartë. Jo, nuk ka pasur. Mirë, të të bëj një pyetje, në makinë keni qenë vetëm ju dhe zoti Meta? Po. Keni qenë vetëm ju të dy. A kishit apat? A pat ju au shikoj shumë media që thon kanë qenë. Po. Po, po, përfundoj fjalën dje se vjen dhe për shkak të vonesës. Po. Sepse disa media thon se ka pas dhe njerëz tjerë dhe ka pas dhe eskort dhe shoqëri. Jo, në makinë kemi qenë vetëm ne të dy. Zoti Meta ka qenë i ulur në sendile në vendin e parë. Dhe nuk kemi pas shoqërues. Zoti Meta nuk është pikacak. Nuk është nga ata që bashkë shoqërues nga mbrapa. Shoqërues mbanë Edi Rama, mbanë Altin Dumani, mbanë Erjon Velia. E kuptoj. Ata që kanë probleme me drejtësinë. Në momentin pra ju kishit vënë re. Qartë, pra deri në momentin që ju kanë ndaluar këto dy automjete, kishit vënë re që kishte automjete që po ju ndiqnin. Pra, që do bënin një lloj aksioni. A kishte një kishit vënë re një sjellje të çuditshme ndoshta edhe ju në pikpamjen tuaj si drejtues. Jo, jo, nuk vëmë re asgjë. Ishte moment të meri, momenti që në rrëthuan me makinë, në blokuan rrugën për para, dolen të gjithë me maskat armatosën nga 3-4 makina aty të rorë, dhe erdhen një moment në hapet dyre direk dhe do vini me neve. Po, ku shi ti që thu do vini me neve? Prezentohu njërë, njif më aktin, se nuk është njëri i thjeshtë, është Zoti Meta, është ish presidenti i Republikës Shqipërisë. Nuk është qytetar, imagjino ç'a bëhet me qytetarët dhe me njerëzit e thjeshtë. Pra, nuk ka padur asnjë dokument në me sa keni qenë ju prezent dhe nuk ka padur një komunikim, thotë Artemisi. Jo, çdo qytetar, për çdo qytetar nuk mund të arrestohet pa dokumentacion, po tash ne nuk e dim këtë gjë sepse ky është një person. Po e pyes si dëshmitar tani, nëse Artemisi do të gënjej pastaj kjo s'është përgjegjësi e jona. Kur kanë shku kështu, ata më një herë i kanë thonë hajde me ne. Pra, kanë desh ta improvizojnë këtë skenë, jo se nuk kanë desh. Por ama, ta jep me 100% që s'ka pas dokumentën në dorë për t'ja vënë dispozicion në momentin kur apo në linë. A ju kishte thënë ju Zoti Meta pra për para se të ndaloheshit në atë pikë? Ju kishte thënë ju Zoti Meta që dyshonte, një sekundë pra, ja ta pyesim, që dyshonte se do të arrestonin atë ditë apo kishte ndonjë informacion tjetër shtes, sepse Zoti Meta është një figurë që ka kontakte, ka informacione. Kishte marrë ndonjë? Jo, asgjë. Avokat, vetëm ta dëgjojmë pak, po. Jo, nuk kishte thënë asgjë, asgjë Zoti Meta nuk kishte thënë asgjë. Zoti Meta lëvizte e lirshëm çdo rrugë të Tiranës, çdo rrugë nëpër Shqipëri. Si e keni parë ju nëpër male, siç e keni parë ju nëpër dete, nëpër lume, ishte njëri i qetë, bonte ditën. Shumë lirshme, nuk kishte as nuk u tremte dhe as nuk kishte frikë nga asnjë. Çfarë tha ai në ato momente? Pra në momentet që ju kanë ndaluar, si ka qenë, cilat kanë qenë fjalët e Zotit Meta? Çfarë ka thënë ai? Çfarë ka shkëmbyer ndoshta me grupin e ndalimit? Kush jeni ju? Po. Kush jeni ju, tha? Po, ne tham kush jeni ju? Prezantoni kush jeni ju dhe na jepni një dokument identifikimi. Ata asnjë dokument identifikimi hapen derën e Zotit Meta nga krau, që po tërhisnin nga krau pasagjerë dhe hapen dhe derën timen dhe në kohësisht na tërhisnin të dyve. Dhe ishte e tmeshme. Një moment menduam se ishte grabiti. Ishte një terror, terror psikologjik, terror njerëzor mes rrugës Tiranës. Zoti Meta nuk ka nevojë bëjësh terror mes Tiranës. Zoti Meta e ke përdit rrugën e Tiranës. Pra në asnjë moment nuk është thënë që janë një grup i posaçëm. Po, nuk është thënë në asnjë moment që është një grup i posaçëm nga jo, nuk është thënë në asnjë moment. Un kam qenë prezant.
po? Jo. Jo. Nuk kishin as etiketën të shkruar të policia. Ku ju kanë shoqëruar më pas? Hypët dhe ju në automjet për të shoqëruar në institucion apo vetëm zotin Meta? A i është dhënë aty mundësia për të bërë një telefonat, ndoshta për të... Po. Në ndanë me dyat... Po. Nuk në është dhënë, në është marrë telefonit të dyve në moment. Moment që unë kam dashur bërë telefonat, më është marrë telefonit nga dorë dhe jam bështetur, po ta shikoni vidjen, me kanë përplasur për makinë, dhe me kanë vuar pranga. Si mund të vinë pranga? Unë s'kam asë një akuzë. Jam sekretar i organizativit i Partisë Lirisë, nuk kam asnjë akuzë, as ndaj spagut, as ndaj prokurorisë, as ndaj asnjë lloj gjëje sepse jam njëri i lirë. Nuk kam problem. Pastaj na ndanë dy makina, dhe ato e shoqëruan me një makinë tjetër, mua me një makinë tjetër, na shoqëruan. Pyete, morë informacion nga komisariatet e detyrimit të policisë. Po, çfarë të thanë, domethënë më pas, kur ju shoqëruan, pyete kush jeni, çfarë po ndodh? I thash, kush jeni moment që hypa makinë brava, të makina që isha unë hypen dy polisa dhe drejtonin atë. Zotit Meta e kaluan një makinë më pas, dhe në drejtim rrugës ta do shkëp drejtërit policisë Tiranës. I pyta kush jeni dhe ku puna qoni. Ma gjinoj është një të merë se nuk e di se me kë kishet boshe. Ata flisin as keq, ata policat kishin një sjellje arrogante, pushon, mbyllë gojën. Po, vla, po se s'kam bërë gjë, është normale, për jenë njëri, kër s'ke bërë gjë, je ke drejt flasësh për shdo gjë. Dhe në shëqërën komisariat. Momentet e komisariatit, aty isha me pranga nduar. Po. Dhe nuk mi hishtin prangat. Ligji dhe regulli e ka moment që shëqërës komisariat, ose futës brënda ka më jetër të komisariatit të hiqen pranga. Dhe me lini me pranga nduar për të ushtuar terror. Vini dhe bëni foto dhe video për të quar shefave tyre, si Altin Dumani, Edi Rama, Erion Velia dhe tjerë. Mirë, vetëm unë dalë pak se... Nuk mërinin asë një masë. E kuptoj, që t'jallëm politikën pak të tjerëve. Dua të kuptoj, ju patët mundësi në momenti që keni qenë drejtorit policisë të shkëmbenit me zotin Meta, ndo një bised, a ju ka kërkuar e i se këtë telefononit, ju kërkoj, ndoshta për t'i dërguar një mesazh fëmijëve të ti, ish bashkëshortes, pra, a pati ndo një komunikim? Se njeri unë ato momente, gjë e parë, gjë do është, do të lidhet me... Nuk patëm asë një loj komunik... Nuk... Ja. Nuk patëm asë një loj komunikimi, sepse në vundë në dhoma të ndara, jo bashkë. Po? Në ndanë, aty brenda komisariat. Pra s'keni patur asë një bised me të në momentin që keni qenë komisariat? Nuk kishim konim kikim fare. Jo, asë një biset. Kushe ka... Asë një biset sepse ishin të ndarë. Qartë, kushe e ka informuar më pas drejtuesit e Partisë Lirisë për arrestimin e zotit Meta? Unë nuk kam informacion fare sepse isha i shoqëruar... Me qartë, pra ka qenë në përmjet... Vedëm një moment që dola unë ka makina... Po? Kur dola nga komisariati edhe shikoj mediat për para dhe aty pashë që kishë ishte marrë vesh dhe e dinit gjithë. E kuptaj. E kuptaj, po, zoti Pietri ka një pyetje. Duke qenë se je një shofer, pra i besushëm edhe i Metës, në momentin e ndalimit, ti e kishe fare mirë në dorë që të blokoshe hyrjen, pra, dorezat, mos t'hape i dera, vetëm forcërisht, ose me thuj gjamët. Pse se bane e këtë fakt? A i loja të mjeti që përdori me Hyundai, nuk e ka ato opcionin e lokë dorë. Mund të bosh lokdorë vetëm nga njëri kratë, të krau shoferit, po jo të krau tjetër. Nëse se këtë janë detaje teknike, avokat që nuk... Sepse nëse nuk i ven një dokument, nuk të hapë derë. E kuptoj, mirë. Tani kanë ndodhur, e kanë kapur në ato lloj forme, ashtu si thotë edhe Artemisi. Artemis, faleminderit shumë që ishe në këtë bisedë. Do të shohim se çfarë do të ndodhë në fakt. Faleminderit që ishe në programin People. Të përfshi dhe pak gjithashtu avokatin Edmond Petra, i cili është në bisedë për këtë ngjarje, për ta diskutuar pak edhe në këndvështrimin e tij, pjesën e arrestimit, impaktin që mund të shkaktojë edhe të gjitha detajet e tjera. Avokat, mirë se vjen në bisedë. Mirë se u gjeta, ju përshëndes të gjithëve, gjithë që kam miq. Avokat, ju si e keni parë arrestimin e zotit Meta? Shiko, unë shikoj si një lëvizje pozitive përsa i përket pandës kushmëris.
Ndërsa, përsa e përket mënyrës, ajo mund të zgjidhe edhe ndryshe, dhe nëse nuk kam pasur mandat, nëse nuk kam pasur një lloj komunikimi ndër një urdhër në dorë për t'ja treguar, ajo përbën akoma edhe më keq element shkeles se që gjelet për të parë, nuk e? Por mënyra se si është parë tani gjithë situata duke hequr zvarrisht presidentin e Republikës, më lë pak shije jo të mirë, mund të gjeni një pozicion tjetër, mund të zgjidhni një komunikim tjetër, por ajo skenë të cilën unë nuk e di, kam gjeni shokuar, nuk ka lidhje fare as me emocione, por qofse këto skena janë në të tilla raste, atëherë janë të çuditshme. Aq më tepër ato që tha Artemis, që flisin me një fjalor rruge, ata zotri të cilët i hiqen si Al Capone, me fjalë më duket të çuditshme. S'më pëlqen kjo lloj skene. Pse mendoni? Tani kam një pyetje. Artemisi po na tregonte që nuk ka patur një dokument, komunikimi në fakt duket se s'ka qenë fort ashtu siç duhet, pra nga edhe si dëshmitar në gjithë këtë ngjarje. Përse mendoni ju që e ka lejuar një institucion si SPAK-u këtë ngjarje të tillë ose këtë sjellje të tillë? Në mos SPAK-u bashkëpunimin që ka me gjithë institucionet e tjera. Sepse kjo do të komunikohet në media. Unë edhe nuja i dim se si reagojnë. Këta janë përbind që kur shkojnë për arrestime. Këta nuk llogarisin edhe çfarë do them ti edhe njerëzit, ndoshta edhe njerëzit e afërt kanë aty ngrënë. Të ngrihet skupi një lloj situatë të tjetër ashtu. Unë nuk jam kundër ndalimit të Ilir Mendës nëse ai ka kryer vepër penale. Ashtu siç akuzohet për lidhjen me pastrim parash, korrupsion, pa. Që kanë të bëjnë afera të ndryshme financiare, një nga çështjet kryesore të Qes Dia, ku akuzohet për përfaqësim fondesh në lidhje me korrupsionin, kontrata publike, gjithashtu hetimet të cilat kanë zbuluar edhe pjesën e mos deklarimit të pasurisë, përfshirjen e bashkëshortes së tij, Monikës, në aktivitetet të ngjashme financiare të paligjshme. Ky rast përfshin edhe akuzat për transferimin e fondeve jashtme. Pra, okay, deri këtu jemi okay. Veprimi tani i cili u pa, më fjalë lë për të shiruar, për mua lë për të shiruar. Tani dikush tjetër mund ta shikoj. Unë nuk ka, shiko, si do të ndihej një person i cili është një figurë publike në deri në një moment të caktuar. Ai ndoshta mund të meritojë dhe plumin. Por unë nuk jam i asaj kategorie që mund të thëmë. Unë dua që policia shtetit të sillet me dignitet, ta merte në telefon, i thoshte afrohu sepse ai këtu ishte. Po, nëse ka refuzuar. Do të kishte të. Nëse nëse ka refuzuar. Se do të bëni një bashkëbisedë, një bisedë me Shabanin, po. Sigurisht dakord. Po e marrim se ne nuk e dim. Pra ne kemi vetëm një video të regjistruar nga 200 metra larg. Edhe kemi fjalën e njërës palë sepse SPAK-u nuk po na thot gjë. Jo. Nuk po thot gjë. Tani, pyetja që ke, jo, kam unë është kjo. Dhe nuk besoj që merr përsipër edhe dëshmitari që të gënjej në këtë rast. Ne atë nuk e dim, po as ngjelen për të parë. Tani pyetja ime është kjo, nëse ata i kanë shkuar sipas procedurës, me një urdhër arresti që përmban emrin, përmban veprën penale që akuzohet dhe arsyeën pse po arrestojnë. Dhe ai ka refuzuar, thot un jam çuni pazarit 3, un i bim më të fortit. Çfarë do të bëj policia në këtë rast ose byra kombëtare e tij? Endri më ndiq pak me hipotetikisht, mides. Hipotetikisht. Pra e marrin hipotetikisht. Jo, dakord. Kjo gjë s'ma merr mendja që ka ndodhur. E para. Nëse ka ndodhur kjo, pastaj nuk e dim. Nëse ka ndodhur, thot Shabani. Nëse ka ndodhur, thot. Endri, dëgjoj. Nëse ka ndodhur është tjetër gjë. Me fjalë është tjetër gjë, por prap atyre nuk i lejohet të veprojnë atë në atë formë. Si do e marrësh? Jo, jo. Tani më vjen keq si avokat. Endri, ja një sekond ta mbaroj se jemi në një vendosje. Shiko Endri. Endri, neve bashpenuhem, merrim me raste të tilla dhe kemi parë shumë e shumë aksion. E vërtet. Dhe policia abuzon për ditë me njërës e zakonqë. Veprime, cila, në shëje, apo grupi special, ku shkon për arrestim, është jashtë çdo lloj logjike njerëzore. Ata bëjnë sikur kapin kriminalin më të madh,
Ndërko, okay. Ja çfarë mund të bëj sot? Atëherë, do të qëndrosh vetëm këtu avokat sepse ka bërë komunikimin publik tashmë policia e shtetit pikërisht për këtë ngjarje. Me detyrimin shkruhet, me detyrimin ndaj opinionit publik lidhur me mënyrën e shoqërimit të shtetasit Ilir Meta, sqarojmë se policia e shtetit ka marrë për ekzekutim vendimin e gjykatës së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, GKKOs, me kërkesë të prokurorisë së posaçme për arrestimin e shtetasit Ilir Meta 55 vjeç. Për zbatimin e këtij vendimi, policia e shtetit ka marrë masa operacionale sipas procedurave të parashikuara nga rregulloria. Rreth orës 13:15 minuta, policia e shtetit ka marrë informacion dhe më pas ka konstatuar se në vendin e quajtur Kthesa e Kamzës, në zonën e Laprakës, shtetasi IM po udhëtonte me një automjet në drejtim të Tiranës. Në këtë moment është bërë ndalimi i automjetit dhe drejtuesi i grupit operacional ka komunikuar shtetasit IM vendimin e gjykatës për masën e sigurisë arrest në burg dhe i ka kërkuar të zbres nga automjeti. Shtetasi IM ka reaguar në mënyrë refuzuese dhe kundërshtuese dhe ka lëshuar fjalëfyese në drejtim të përfaqësuesve të policisë dhe drejtësisë. Bazuar në procedurën e parashikuar nga rregulloria, ai është nxjerr nga automjeti dhe shoqëruar forcërisht, shkruan policia e shtetit. Policia e shtetit nënvizon se përdorimi i forcës për shoqërimin e subjektit u imponua nga kundërshtimi me forcë prej tij për zbatimin e vendimit gjykatës që u komunikua nga punonjësit e policisë. Në fakt, kjo ka qenë komunikimi në këto momente i policisë. Pra kishim dëshmitarin i cili thotë se nuk është bërë një komunikim dhe kishim edhe policinë e shtetit që thotë është bërë një komunikim. Komunikimi nuk është ligjor. Po prit avokat, lutem na letë. Ani po, vetëm i jepi pak ritëm, po. Ritmi është ky. Sekondë, se këta harrojnë, me i fjallë, tentojnë të bëjnë pjesë policinë e shtetit, për dalë aty ku duan dalin. Këta harrojnë që të gjitha ta efektive që janë aty, minimalisht ka një kamerë në trupë, nuk mund të arrestojnë. Ja, nuk i kanë, je vonë, kërejtë. Nuk i kanë. Po nuk i kanë, bro. Po i kanë, bro, zëtëri. I kanë dhe i kanë pas, dhe nësi si kanë, i kanë. I kanë për të mbrëndur. I për të për zotin Meta. Po, dhe kanë të regjisuar, deklaratës që kanë. E kanë dhe makinat, dhe makinat kanë kamera. Nuk ka gjykata ajo që kryen arrestet, dhe urdhron. Gjykata i jep të drejtë pra për arrestimin, është prokurori që nxjerr rrugën e ekzekutimit, jo gjykata. Dhe se kanë nxjerrë thua prokurori. Nuk e kanë si duket. E kuptoj. Derisa ato që deklarove, sipas të ne i bie nesh me procedurën. Si ka arrestuar prokurori? Mirë, do shkoj vetëm pak te Eni Ferati, e kemi në lidhje live nga SPAK-u. Eni, si është situata deri tani? Ka ndonjë detaj të ri? Në fakt kemi një komunikim për mediat edhe nga policia e shtetit për sqaruar gjithë komentin që ka qenë në lidhje me dhunën e ushtruar në me nxjerrjen me forcë nga automjeti i zotit Ilir Meta. Po, Eni. Në fakt të Flori, policia e shtetit pretendon dhe në reagimin e saj theksohet që uniformat blu të ngarkuara me ekzekutimin e vendimit të gjykatës së posaçme me kërkesë të SPAK, vendimin për masën e sigurisë arrest me burg lëshuar nga gjykata e posaçme për shtetasin Ilir Meta 55 vjeç se janë zbatuar procedurat standarde, por policia e shtetit thotë se në bazë të rregullorës që normon punën e uniformave blu, në kushtet kur Ilir Meta ka hezituar të zbatoj pikërisht ftesën e forcave operacionale që kanë qenë të ngarkuara me ekzekutimin e këtij vendimi të gjykatës, janë detyruar që më pas të ushtrojnë edhe forcën apo ta nxjerrin forcërisht nga automjeti për ta shoqëruar sipas procedurave në mjediset e drejtorisë vendore të policisë, atje ku i është komunikuar dhe i është vënë në dispozicion edhe vendimi i gjykatës së posaçme për këtë masë sigurie. Reagimi i policisë Flori në fakt vjen pasi ka padur pretendime qoftë nga mbështetësit por dhe avokatët e zotit Meta për një forcë të pajustifikuar, por dhe për nga mënyra se si është zhvilluar ky operacion apo ekzekutimi kësaj mase sigurie, pse është zgjedhur pikërisht ai moment kur zoti Meta sipas dhënave ka qenë në shtetin e Kosovës, pra ka udhëtuar nga Kosova në drejtim të Shqipërisë, po ashtu në bazë të po e ka ndarë dhe rritet antisociale. Sociale, zoti Meta ka qëndruar për
për disa orë edhe në qytetin e Kuksit, ku ka zhvilluar takime me struktura organizative të partisë, apo edhe me simpatizantë të partisë së Lirisë, dhe pse policia e shtetit ka zgjedhur këtë mënyrë për të bërë këtë ndalim, që si do qoftë, zoti Meta mbetet ish presidenti Republikës Shqipërisë, ish kryeministër, por dhe një ish zyrtar i lartë me disa postet e tjera si funksionar i lartë. Dhe ish kryetar këvëndi, po, gjithë pozicionat i ka patur. Si pas jasa, do të kemi dhe një reagim zyrtar konkretisht të detajeve dhe episodeve të akuzave që kanë ngritur prokuroria e posaçme. Pasi deri në këtë moment kemi arritur të mësojmë vetëm akuzat fillestare që kanë bënë me korrupsionin, pastrimin e parave, por dhe çfarë deklarimin. Çfarë pritet në këto momente, Eni? Pra, jemi në këtë situatë, jemi përballë faktit që prokuroria e posaçme ka bërë ekzekutimin e vendimit, siç po na thoshte edhe avokati në studio, ekzekutimin e vendimit të gjykatës. Çfarë ndodh tashmë me zotin Meta? Ai është shoqëruar për ku dhe çfarë ndodh më pas? Atëherë zoti Meta është akomoduar në mjediset e bllokut të sigurisë në Tiranë, atje ku duhet të qëndrojë sipas dispozitave ligjore, në fakt brenda 72 orëve ai duhet dal para gjykatës posaçme për t'u njohur zyrtarisht dhe për t'ju komunikuar akuza e njëtë kohë për t'u vlerësuar edhe zbatimi i masës së sigurisë, ajo e arrestit me burg, do t'jetë mundësia e parë që zoti Meta do të shprehet për këtë akuzë, qoftë para prokurorëve të SPAK, por dhe gjyqtarit Erjon Çela, i cili ka firmosur kërkesën e prokurorisë së posaçme për masën e sigurisë, arrest me burg, dhe mbetet për të parë nëse kjo masë do të jetë në fushi apo do të kemi një zëvendësim apo zbutje të masës së sigurisë, që më shumë gjasa do të jetë kërkesa avokatit Genci Gjokuta, i cili që në fillim të herës ka parashtruar pretendimet e tij për një hetim jo ligjor në fakt të prokurorisë së posaçme, pasi zoti Gjokuta ju shpreh që zoti Metaj për këtë dosje është pyetur në SPAK në cilësinë e personit që ka DNI, ndërkohë që nga ana tjetër ndaj tij nuk ka qenë regjistruar emri si person nën hetim, por këto mbeten teknikalitetet të cilat do të zbardhen edhe gjatë masës së sigurisë që me shumë gjasa nisur nga eksperienca në raste të ngjashme analoge pritet të zhvillohet ditën e mërkurë. Për zonjën Kurimadhi gjithashtu ajo ka reaguar së fundmi duke bërë me dije për opinionin publik se i është vënë në dispozicion dhe asaj vendimi i masës së sigurisë, nuk dihet se kur dhe çfarë date apo dite dhe ore ka caktuar gjykata e posaçme për zonjën Kurimadhi se sa herë ajo do të paraqitet në muaj. Pran byros kombëtare të hetimit në zbatim të vendimit të gjykatës për të paraqitur pran policisë gjyqësore. Pra, kemi detyrim paraqitje për zonjën Kurimadhi dhe arrest me burg për zotin Meta. Në këto kushte jemi në këto momente. Kështu që mbetet si është bërë komunikimi, duhet i kenë shkuar në shtëpi. Jo, dua që t'ja vetëm pak minuta publicitet. Pas pak, një profil historik, politik të zotit Meta për gjithë ata të cilët duhen që të bëjmë një retrospektiv për parë se diskutoj dhe me Shabanin për detajet e tjera në lidhje me arestimin e zotit Meta dhe do të shkojmë gjithashtu në Skrapar. Do të jemi live në Skrapar me programin People për të kuptuar se çfarë thon atje qytetarët e Skraparit. Ilir Meta është një qytetar i Skraparit, një djalë i Skraparit. Një bastion, duhet themi, i ti politik ndër vite, ka qenë deputeti i cili doli nga ajo zonë, po si e kanë pritur ata arrestimin e Ilir Metës. Pas pak do t'jemi në lidhje live.
Mirë, ndërkohë që vazhdon ende biseda në lidhje me arrestimin e Ilir Metës, ish presidentit të Shqipërisë, kemi patur biseda nga më të ndryshme, detajet e arrestimit të tij, detajet e dëshmitarit të vetëm që ka qenë në automjet, komentin e fundit dhe komunikimin e fundit që ka patur policia e shtetit në lidhje me arrestimin dhe dhunën e supozuar ose të paktën të akuzuar nga i vetmi dëshmitar brenda automjetit të ndaluar të zotit Meta, do kemi mundësi që të ndalemi tek një profil për të bërë një rikujtim për gjithë ata të cilët në fakt ndoshta nuk e mbajnë mend historikun e tij politik. Por Ilir Recep Meta ka lindur në 24 mars të 69-s në Skrapar në Shqipëri, është një nga politikanët më të njohur dhe me një historik të gjatë në fakt në politikën shqiptare. Ai ka ndjekur studimet në Fakultetin e Ekonomisë në Universitetin e Tiranës, ku ka përfunduar me sa duket me sukses dhe ka vazhduar studimet pas universitare. Më pas, aktiviteti i tij politik ka filluar në vitin 90 pas rënies së komunizmit, ku u angazhua si pjesëmarrës aktiv në lëvizjen studentore, duhet thënë, të asaj kohës për pluralizmin politik. Meta u zgjodh për herë të parë deputet në vitin 92 dhe ka shërbyer në shumë poste të rëndësishme. Ai ka shërbyer si kryeminist i Shqipërisë në 28 tetor të 99-s deri në 29 janar të 2002-shit, duke u bërë edhe kryeministri në moshën më të re në fakt në Shqipëri. Pas zgjedhjeve parlamentare të 2001-shit, ai u rizgjodh si kryeminist, por dha dërheqje në janar të 2002-shit për shkak të tensioneve brenda partisë së asaj kohe. Në fakt në 2004 ka themeluar lëvizjen socialiste për integrim, një lëvizje dhe një parti e cila kishte në fokus integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, po edhe në nivelet europiane, pra të gjithë botës perëndimore, por duket se më pas një parti që synonte jo vetëm integrimin e Bashkimit Evropian, Meta mbajti postin e kryetarit kuvendit të Shqipërisë në 10 shtator të 2013-s deri në 28 prill të 2017-s, pas përfundimit të mandatit si kryetar i kuvendit, ai u zgjodh presidenti i Republikës së Shqipërisë në tetor në prill të 2017-s dhe nga prilli 2017-s Ilir Meta u zgjodh president me 87 vota dhe 140 anëtar nga 140 anëtar të parlamentit. Gjatë mandatit të tij si president, ai është përballur me sfida të shumta politike në fakt të kohës. Duhet thënë që ka qenë një faktor i rëndësishëm edhe për shkak të pozicionimit të tij me anë të partisë së Lëvizje Socialiste për Integrim, një parti që pavarësisht me numrin e deputetëve dhe përfaqësuesve të saj në parlament gjatë asaj kohe, vendoste për majorancën e dy partive të cilat drejtonin në atë kohë, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Lëvizja e Ilir Metës është parë si gjithmonë një jackpot, nëse do të quhej kështu, për lëvizjen e qeverisë së radhës, pra një faktor i rëndësishëm për të vendosur se kush do të qeveriste në mandatin e radhës, duke u parë edhe si një faktor i rëndësishëm për i cili vendoste edhe kushtet e negocimit të kove, pra të kohës kur mori edhe mandatet edhe lëvizjet të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Arriti një numër të madh të deputetëve duke shkuar gati në 18-20 përfaqësues në parlament, por sot jemi në një situatë të tillë, mbas largimit si president, pra në krye u vendos bashkëshortja e tij, ish bashkëshortja e tij Monika Kuremadhi, sot kemi Partinë e Lirisë ku drejton edhe këtë parti. Megjithatë jemi në kushtet e arrestimit të Ilir Metës si një ndër figurat më me influencë në politikën shqiptare. Ne do të shkojmë në këto momente në një bisedë me avokatin Petraj për të shtuar një detaj në lidhje me arrestimin e tij shumë të rëndësishme dhe më pas do të shkojmë në Skrapar aty për të parë edhe pak se si e ka pritur Skrapari lajmin e arrestimit të Ilir Metës. Avokat, po, doni të shtonit një koment në fakt në lidhje me arrestimin e zotit Meta? Jo, jo, mënyrën se si duhet vepronte, sepse ne nuk mundi mësojmë. Unë e lidha me pjesën e show-t, të cilët mos pëlqen. Po. Kjo formë nuk më pëlqen, nuk ka lidhje fare me atë, jam dakord apo s'jam dakord. Po. Ajo është një pjesë të cilët i njerët të drejtësisë, ai duhet të vjetë për ballë për ato të cilët akuzohet, apo dyshohet, është bëjnë hetime. Po. Me fjalë ai dhe vetë ka qenë gati, por mund të gjendë një formë tjetër. Mund të kishte dy elementë. Cili? Pjesa e ndalimit apo arrestimit të zotit Meta. E para, nëse ishte kaq problematike arrestimi i tij, është shumë mirë të makina nxinin shoferin dhe futeshin policat brenda në makinë. Edhe ngjiste njëri makinën as zhurmë as gjë. Pjesa e dytë, ta monitoronin deri ku shkonte dhe pasaj të ndaloj apo të ti komunikoje ajo mas. Kjo është pjesa që mua më bën, sepse nuk jemi në një shtet policor.
të bërit në selin e partis politike, partis së ti politike që është partia e liris. A do të klasifikon të këtë qështje dhe këtë arestim më shumë politik dhe prandaj mundet të jetë zjedhur në rrug arestimi i Zotit Meta? Po. U do që të arrestonin, u do që të andalonin, ti komunikonin ekzekutimin e vendimit, asgjë nuk e justifikon këtë skem. Është njeriu një nga njerëzit më të rëndësishëm të politikës shqiptare. Nuk është kaq e thjeshtë. Problemi është që a duhet të veproj policia shtetit dhe mos justifikohet sot. Nuk mund të justifikohet dot aty. Unë nuk po flas për t'i dal ndesh. Skena vlla, skena. Po mirë, ne nuk kemi një figurë politike që është arrestuar në seli. Edhe njërë, ju të thoni, më gjej një politikan që është arrestuar në këtë lloj forme, që është ngritur, njëri nga këma, njëri nga krau, njëri e ngriti dhe e kanë hedhur në makinë. Okej, mirë. Kjo është problemi. Avokat, të kërkoj ndjes për fjalin që duhet të ndërpres, por për shkak të një problemi teknik, do duhet që të futemi direkt me Griseld Zenunin që e kemi në lidhje nga Skrapari, për të patur të paktën disa prej opinioneve të qytetarve në Skrapar. Po, Griseld, me këje aty? Si e ka pritur Skrapari arestimin e Zotit Ilir Meta, çfarë thonë qytetarët atje, janë të trishtuar, e kanë pritur këtë arestim, janë, ndoshta ka nota lumturie? Prej më shumë se një ore, Flori, ndodhem në qytetin e Çorovodës, në qendër të qytetit të Çorovodës, ku kam pasur mundësi që të komunikoj dhe me banorët e kësaj zone, për të marrë edhe opinionin e tyre rreth arrestimit të banorit të pjesëtarit të këtij komuniteti dhe të qytetit. Po, direkt me intervistën, lutem, se s'kemi kohë, edhe nuk ka bateri teknike. Po, atëre, unë ndove me Fetiun, i cili në një bisedë shkurtë që patëm me njëri tjetrin ishte shumë i zgënjur nga arrestimi i liderit të partisë së lirisë. Komentin, atëre, Feti, po pristim edhe pak më parë. Juve vetë si shikoni arestimin e Ilir Metës? Unë jam habitur me arestimin e Ilir Metës. Sa? Pasi më thot një shokë që unë jam e qik i lidhë me sportin, jam si përgjesi Skrapari, dhe më tha që u arestua Ilir Meta. Tani në në ka edhe shumë keqë, si Skrapari, me gjitha te unë e kam edhe në fshati, a i ka për shumë për Çorovodën këtu, është dore ati, si të qytetit brenda dhe rrugët e fshatit. Mendoni se drejtësia ka gabuar me arestimin e Ilir Metës? Tani, se dhe mund të ketë gabuar tani, se a i ka për shumë për këtë vend, e me ata jemi mburu, se a i ka patur të gjitha funksionet më të larta, që nuk i ka asë njeri në Shqipëri, dhe është për të habitur. Po, juve vetë po më thoshit që jeni dhe banor nga njëta zonë, nga Çepani, vetë personalisht e njifni Ilir Metën, keni pasur mundësin, apo familjarët e tit, si komentoni pjesën, apo vetë banor të kësaj zone në biseda që ju keni pasur, si e komentojnë arestimin e Ilir Metës? Unë tani, këte që thashtë që parë, këte do theme dhe tani. Që aji si të thejmë, a i ka për shumë për këtë vetë. Të nderuar, për qëfar i vjen keqë për arestimin e Zotit Meta? Përse është mërzitur a i? Dhe me thënë, qëfar e ka mërzitur? Nuk është më krenar si Skrapari që është një Skrapari i arestuar, a i ka rënë ati vlera, pra i vjen keqë që një Skrapari është shushtruar dhunë dhe është kapur nga forcat e policisë? Pra si është? Unë nuk i kam... Po. Unë nuk e kam pa në lajme, po si që më thot një shokë, do me dhe në arestimi ti është bërë shumë i ashpër. është bërë i ashpër, po. Se ka dhe mënyrat të tjera, tani unë se kam pa në televizor, vetëm kur të vetë në shtëpi, se unë të thash edhe më përpara janë një lidhë me qëfar thuet atje, qëfar thuet atje në Skrapar, qëfar thuet për arestimin e Ilir Metës, qëfar thuet në Skrapar, flasin njerëzit në kafe me njëri tjetrin duke pyr nga një gotë raki, duke pyr një kafe? As njerit nuk i vjen mirë
Se nuk i vjen mirë. Na Skrapali nuk vjen mirë. Përse? Mendon që prishet figura e Skrapalive? Po tani, ça të them unë tani? Unë them këtë se... Jo, a i prishet imazhi Skrapalive me arrestimin e Ilir Metës? Po edhe prishet. Edhe prishet. Prishet se tani ne me atë mburemi. Me atë mburemi neve. Se a i ka marrë të gjitha funksionet. Ne kuptoj. Dhe kemi të drejtë të mburemi dhe na prishet edhe imazhi. Mendon që ka qenë korruptuar Zoti Meta? Çfarë mendon zotëria? Mendon që ka qenë korruptuar? Po, unë nuk i di na një gjë që tjeti korruptuar ai. Tani drejtësia ta shikoj. E kuptoj. Tani... Përsa i përket çështjeve që edhe s'pak ka nisur hetimin. Po, juve vetë mendoni se është i papashëm? Unë them se... Po. Unë them se është i papashëm. Ju thoni që është i pafajshëm. Dakord. Atëre, po. Me kë jemi tjetër aty? Grisel. Unë shumë mendoj. Okej. Zotria, emri si e ke? Ledion Çeta. Ledion, juve vetë më thatë në bisedë pak më parë që... Ledioni, Grisel, më thuaj pak, si e ka pritur, ku e pa lajmin? Atëre, Ledioni. Ja, se mbaj unë, ti vetë ku e pe lajmi, se e kërë? Unë e pash, vetë lajmin e pash në shpi, rreth orës një gjysëm. Dhe mua nuk meri hiq mirë, kur unë e mora vesh për shokun Ilir Meta, nuk meri hiq mirë vesh lajmi, kur e mora vesh. Pse? Pjesa tjetër... Nuk e prisje që të arrestoj Ilir Meta? Apo pjesar tjetër, ju... Po, nuk e prisje. Për çfarë të erdhi keq? Më thuaj pak, për çfarë të erdhi keq? Do dali i papajshëm nga këto akuza? Më merri keq kur e arrestuan, nuk duhet të ishte arrestuar në atë lloj dhumshme, sepse ka dhe arrestime të tjera. Jo siç e bën ata. E qartë, e qartë. Në fjalë, nuk është ide pse u arrestua, po pse u arrestua në atë mënyrë? Jo, pse u arrestua në atë mënyrë? Nuk vjen hiç më që u arrestua në atë mënyrë. Okej, mirë, Grisel, të lutem, më kap qytetarë të tjerë, opinionet të tjera, të lutem, mos fokusohemi vetëm të kë, qërë thonë ata, qëfarë, si është pritur e gjithë situata atje arestimit Metës, pse janë mërzitur me dhunën e ushtruar, janë mërzitur me akuzën që është ngritur ndaj ti, pra, qëfarë i ka shqetësuar më shumë ti Skrapalin në këtë situatë, a do të shkojnë ata të mbështesin, pra do të shkojnë ata pranë burgut për të mbështetur, nëse mbasë komunikimit të masës, do të protestojnë ata për arestimin e Zotit Meta, do të mbështesin, si që kanë mbështetur dikur kër i kanë dhenë votën? Dekord, Flori. Unë po përpiqem të gjej edhe banor të tjerë për të pasur komunikimet të tjera bashkë me ju, edhe për të dhenë një pasur më të qartë situatës në Skrapar dhe si është pritur arestimi i Ilir Metës në qytetin e Fitë Lindjes. Faleminderit. Shabani, po, të mërzitur Skrapar Lindë, po... Amet, keni marrë dy njerëz, aty jam i sigur dhe po të pysësh për vdekje në Justin Kapos, apo... Më kupton jetën e Justin Kapos, normalisht do ka njerëz të mërzitur, më kupton, apo kur vdiqen Veroxha kishte njerëz që mbanin rradh, ka gjithmonë simpatizant. Po njerëz si Ilir Meta, Sali Berisha, Edi Rama nuk janë krenari për asnjë territor të Shqipërisë, për asnjë krahin, sepse janë njerëz të cilët janë pasuruar në kurriz të popullit shqiptar. Ne kemi parë se si janë burrur me luksin e tyre, jo kemi 16 banjo, jo kemi banjo për macet. Ndërkohë që ai atje, jam i sigur që jeton akoma në kushte mizerie, jo rastësisht, jo sepse ky vend është nuk ka pasuri natyrore, jo se ky vend nuk ka pas mundësi, po se njerëz si Ilir Meta, që kanë qenë në krye të vendit, e kanë vjedhur këtë vend. Kanë vjedhur parat, kanë vjedhur fluririn, kanë vjedhur mermerin, kanë rrëmuar lumen, kanë rrëmuar malet, pra nuk kanë lënë gjë pa i marrë këtë vend. Kështu që po këta s'kan parë gjë në ka qytetar që domethënë kanë perspektivën e tyre, janë gënjur, janë mashtruar 34 vite. Kjo nuk është tregusi asaj që është e drejtë, ose asaj që do pjesa më e madhe e popullit shqiptar. Unë e kam parë qoftë nga rrjetet sociale, qoftë nga miqtë e tjerë që kanë një sens optimizmi. Tani keni parasysh, jam dakord që mund të ishte evituar ajo marrja zvarr prej koke. Po e dini ju se sa familje shqiptare kanë hyp në gomone
edhe janë kanë humbur jetën edhe kanë vdekur që këta pasurohet të ndërtojnë nga 16 banja. Pse mendon ti që e shohin kaq me dëmshuri një politikan shqiptarët? Shiko, ka. Se doja ta bëja edhe këtë bisedë. Pse kanë parë me kaq dëmshuri? Disa mund ta shohin sepse ki parasysh, i shembin ajo që njerëzit kanë parë është që ky njeriu i madh, ky gjigandi që spyste për gjë, në fakt është njeriu i zakonshëm. Shembja mitit. Është një mit që është kridur artificialisht. Pra, ka vjedhur këtu, ka abuzuar atje, është gjithur majtë dhe këta e shohin nga poshtë, nërkohë që ai është një qytetar që për forcë fizike mund ta marrë zvarr kollaj fare. Por është ngritur atje për shkak të sistemit që ka ngritur. Dhe kjo është ajo që në fakt duhet ndodhi. Ne duhet i shohim këta si njerëz krejt zakonshëm. Dhe shpesh fuqizimi i tyre është mit, është mit që krijohet nga media, është mit që krijohet nga paratë që na kanë vjedhur ne, nga është mit që qytetarët e kanë votuar Ilir Metën, se ka votuar media. Edhe një herë, po them se si është ngritur miti në 34 vite. Pra, po në këto 34 vite qytetarët e kanë votuar dhe Ilir Metën, pra nuk është se kanë një pjesë e kanë votuar, një pjesë ja u kanë marr votat, një pjesë i kanë imponuar, ka shumë gjëra që kanë ndodhur aty. Ajo që po them është që ai është një njerëz i zakonshëm. Dhe këta duhet të shohin. Kjo tregon që sot është i zakonshëm, pra. Pikërisht, ajo tregoi. Ky arrestim. Sepse kjo është problemi. Ai, unë besoj një nga arsyet është i zakonshëm. Është një nga arsyet, pse ai mund të ketë refuzuar, është pikërisht kjo, sepse ai refuzon të pranojë që ai mund të trajtohet si çdo njeri i akuzuar, si çdo kriminal, si çdo ajdut, si çdo njeri që abuzon apo që bie në qafë popullit. Dhe nuk është mësuar me këtë. Nuk është mësuar ai të trajtohet si njëri i zakonshëm. Dhe më tash është reagimi sot, edhe nga Partia e Lirisë, e cila në fakt merr këtë kuptim sot. Thelbi është që këta kërkojnë që mos e trajtohet kështu këtë. Pse më njëri i zakonshëm? Nëse ai shkel ligjin, do shkem burg. Aty ku shkem të gjithë. Nuk ka burgje speciale për këta që janë presidente, kryeministra, edhe burgje të tjera për njerëz të zakonshëm. Pra, nëse shkel ligjin, ne duhet synojmë që aty të shkojë dhe Rama nesër. Aty të shkoj Derion Velia, aty të shkoj Tauland Balla, aty të shkoj kushdo që ka vjedhur, apo që mendon që mund të vjedhi drejtori i Burgut Fieri do bëhet krye parlamentar, se po shkuan që të gjithë parlamentin mund të shkojnë në Burg. Aty mund të shkojnë dhe drejtorët e burgjeve, siç kanë shkuar në fakt. Patjetër. Pra, thelbi është, këtu çdo njeri që e mendon që mund t'i fusë dorën në xhep shqiptarëve, që ka detyruar familjet shqiptare të largojnë fëmijët e tyre jashtë, duhet mos ta bëj gjumin i qetë. Dhe për këtë mua më vjen mirë. Do të më vjen shumë mirë që të paktën këtyre ka hyrë frika, sepse duke mi 34 vite që këta rrinë rahat, populli ka frikë. Zoti Meta jashtë i kishte. Po kjo për mua nuk është zgjidhja. Mund të futen gjithë në burg, por ne populli si intereson fare. Pra, spaku automatikisht duhet që të sekuestrojë pasuritë. Pra, dakord. Gjithë. Sot, po të mund që nga informacionet në përmjet detektive privat, është e vështirë kërë rezulton që mbi 1 miliard dolar janë ble vetëm 5 vitet e fundit në Amerikë shtëpia. Avokat, objekt. Është e vështirë për të bërë një hetim pasurisë si ka problem vare. Me ato si para mund të kishim dyfishuar pensionet, mund të kishim dyfishuar rrogat që trinin këtu. Edhe mos iknin jashtë. Po të hapen punë. Më. Ka sa dush për të punu këtu. Edhe as më tepër turizmi sot. Thashë. Turizmi si vjet mund të ketë pas një bum, por do të dimi gjithashtu që s'ka pas një kulturë pune, ka pas një rritje çmime që ka pas do ska mos e tërinë nga më shumë. Pra të rinë shqiptarë ikin jashtë sepse këtu slavërohen. Pra thelbi është që duke qenë se këta duan pasurën vetë në tyre dhe si ka hyrë gjem në këmbë. Shiko, ka një arsye pse këta kanë vjedh kaq hapur. Se si ka hyrë gjem në këmbë, ai e kupton, thot ky para me ka vjedh se ka gjetë gjë. Un po vjedh vite të tëra s'm gjen gjë. Atë vini fra pike, që ai s'ka më frik. Po se ka problemi i vit burg, dy vit burg, sa shtë njëse ka në frikë. Një në këtë vështrimin tënd, a shkakton frikë të kryeministri Rama? A i është arestimi i Zotit Meta? Njeriu më i palumtur sot është Edi Rama, pas është Edi Blushi e këta tjerët. Po se është radha, është hapi tjetër. Pra, s'ka kush mas këtit, nuk ka tjetër. Në 34 vite, të gjithë ish kryeministret janë arrestuar, të që kanë ngel radha Ramës. Për ti mendojnë që nuk e ka ditur dhe është kapur i në befasi. Rama për këtë. Tani, Rama e di që shumë, shiko, pra ne po them, këta ka një arsye pse këta kanë vështrimin tën flas, në analizën që ti bën. Në analizën time, në bindjen time, ka një arsye pse këta kanë vjedh kaq hapur. Shiko, nga gjashtë çështje që kemi çuar në SPAK, duke mbledh informacion me aq mundësi sa ne kemi pas, pa pas mundësi me hetu, pa pas mundësi me mbledh prova. Pse? Se kanë bërë ashiqare këta. Pse kanë bërë ashiqare këta? Sa i thotë, shiko, isha un kryetar bashkies, më ngacmoi njëri. Ishte Berisha kryeminist, tani është në opozitë, ose ngacmoi, kur ti e mund nesër në opozitë, do ngacmoi njëri. Dhe kjo lojë është prishur. Pra shi pakti heshtur, thua.
Kjo lojë është prishur, është prishur jo nga këta, është prishur nga një palë tret që janë ndërkombëtarët, të cilët kanë fuqizuar SPAK-un, kanë fuqizuar GJK-un dhe ai e kupton se vetëm ti Budalla mos ta kuptoi. Pra kanë fuqizuar drejtsinë edhe. Patyshim, okay. Pra në Burg Nano, në Burg Berisha, në Burg Meta, po normal që të vinë Burg edhe Rama, se është natyrshëm e para, e dyta. Sot se iku lajmi për shkak të Metës. Sot është arrestuar një deputet i PS-s. Një nga veprat penale, një nga veprat penale është korrupsion aktiv zgjedhor. Po. Pra kishte shkuar sipas dosjes që u zbulua nga ju, nga mediat. Kishte shkuar nga vendi 5 në listë në vendin 3. Tani kush e ka kompetencën për të bërë listën? Ne Dirama e ka. Pra, nëse ka një njerëz që në mënyrë aktive ka korruptuar DK, ka dhe një njerëz që në mënyrë aktive është korruptuar, që në këtë rast sipas kodit zgjedhor është Edi Rama. Kështu që edhe për këtë, edhe për inceneratorët që e ka çuar nisma thurin SPAK, edhe për çështje të tjera, Rama e kupton që është çështje kohe. Nuk është nëse do jetë përballë SPAK-ut, çështja është kur do jetë përballë SPAK-ut. Dhe arrestimi i Metës e afron kohën. Dhe kjo do jetë, një zhvillim pozitiv për Shqipërinë. Shiko, çka ka bënë Reonson këtë vështrimin tënd? Në këndvështrimin tënd politik, a e cënon kjo opozitën shqiptare? Jo, fare, zero. Kjo e rinovon opozitën shqiptare. E rinovon. Pra, kjo i heq opozitën shqiptare pengesën. Tapën që ishte vënë aty për mos të hecë përpara. Mendon që thurja edhe gjithë partitë të tjera, forcat e reja do kenë më shumë frymarrje? Çfarë kam vënë re unë sot është një lloj entuziazmi dhe optimizmi. Po. I qytetarëve shqiptarë që këtu gjërat po ndryshojnë. Dhe kur njerëzit kanë optimizëm, fuqizohet opozita, do psohet qeveria, se qartësi i optimizmit vjen për ta ndryshuar. Pra pesimizmi është avantazh pushtetit, se pushteti do që ti të mendosh që këtu s'ndryshon asgjë, o dorëzohu thot, o largohu. Duke menduar njerëzit gjërat mund të ndryshojnë, do aktivizohet më shumë politikisht dhe Rama statistikisht, edhe me zgjedhjet e fundit, po edhe sondazhi që ju nxjerrni këtu, është në minorancë. Kështu që nëse kjo pjesë aktive e opozitës ka besim që shteti konsolidohet, që ne mund të ecim përpara, që ne mund ta reformojmë shoqërinë dhe që këta që na kanë vjedhur do shkojnë në burg, padyshim që krijohen premisat për ndodhur ajo që ka ndodhur në Kosovë, ajo që ka ndodhur në Malzi, ajo që ka ndodhur në Maqedoni. Përse jepet tani vendimi për Ilir Metën kur hetimi ka kohë? E dini se sa mira faqe është dosja? Ne kemi çuar në 2019, ditën e parë që u hap SPAK, kemi çuar kallëzimin e sterilizimit. Pra, aferën e sterilizimit do çuam në SPAK si kallëzim penal. Po. U deshën 3 vite që të merri pandehu Ilir Beqa, të arrestoheshin zëvendës ministrat edhe ai biznesmeni i përfshirë etj. Kur kam parë dosjen, ishte 10.000 faqe. Dosja Ilir Metës thuhet që të jetë 1.000 faqe. Tani, 1.000 faqe, ose 10.000 faqe, ose 500 faqe, hetim do thotë 500 faqe, 1.000 faqe, 10.000 faqe, prova. Ato prova nuk bëhen brenda natës, nuk bëhen vetë, pra ato duhet dikush të punojë, kështu që procesi i hetimit do kohën e vetë. Pra ju thoni që është rastësi më shumë se sa... Rastësi me qëfarë? Për para zjedhjeve. Ka që afer zjedhjeve. Po këtu ka zjedhje çdo 2 vjetë, mo. Pra nuk do arrestoj tani, do e kësha arrestuar para 2 muajsh, dhe arrestuar mbas 2 muajsh. Pra praktikisht, dikur do ndodhi ai arrestimi. Mu ndodhi nesër arrestimi në Veliz, do thënë këtë prapë para zjedhjeve. Po qitë e ka? E kuptaj. Pra praktikisht, kur bëhet dosja gati, kopsit e dosja, ata e qënë gjukatës, gjukata miraton, e jetën për para. Mendojnë që do ketë, pra ju thoni që do ketë frymarrje për lëvizjet edhe forcat e reja. Pa dyshim që ky është një moment historik për të ndryshuar klasën politike. Dakor. Nuk mjafton vetëm SPAK-u. Dalia... Duhet mobilizimi i qytetarëve, sepse shikur është problemi. Zoti Meta ka treguar historikisht që ka qenë një politikan që nuk është trembur për të bërë deklaratat forta politike, edhe pas ngjarjeve ku emri i tij mund të jetë baltosur. Mendon që do të dalë një deklaratë të fortë, pra do të ketë një bashkëpunim ndoshta me drejtsinë më të madh, pra si mendon? Nuk e di, vjen keq që e kam parë të kërcënoi prokurorët, kërcënoi gjyqtarët, edhe sot drejtuesit e partisë ti kërcënuan gjyqtarët që do ju vim ku tieni në mënyrë të pamëshirshme etj etj. E kuptoj sepse e bëjnë, nuk më vjen mirë se nuk është ky modeli, por ajo që doja të thoja është që këta nuk mund t'i japin llogari vetëm përpara drejtësisë, këta do t'i japin llogari përpara votuesit. Dhe që këta t'i japin llogari përpara votuesit, do thotë që qytetari do ta mbaj vesh, vat në vesh, dhe në 2025-ën të dalë dhe të mbyllë punën e SPAK-ut. Se SPAK-u nuk mund ta transformojë Shqipërinë. SPAK-u mund të arrestojë kriminalët, mund të arrestojë politikanët e korruptuar, po ndryshimin e bën vetëm me votë qytetari. Dhe unë jam i bindur që në 2025-ën votuesi do jetë në nivelin e SPAK-ut. SPAK-u do të çmontojë grupet kriminale dhe politikanët e korruptuar,
qytetarit duhet t'i rrëzojnë nga pushteti edhe të heci vendi përpara sepse jemi të fundit në rajon. Domethënë, edhe 1990-ën, dhe 1990-ën ishim fundit fare. Ligjërisht i takon zotit Meta të jetë kandidat në zgjedhjet e ardhshme nëse vazhdon ende çështja tjetër në hetim edhe nuk ka një. Tani u. Po se vendimi i fortë për ajo do duhet parë, unë besoj që ajo parti do i vihet Chelsea, si, do i vihet Bryni, do jepen zyrat me qira ose do shiten është. Ah, pra. Nuk është. Atëherë, duhet parë. Domethënë se si do se kush janë akuzat? Deri tani e dim 2 ose 3 akuza, mund të ketë akuza më të rënda se sa. Po flas, kemi ligjin për dekriminalizimin, që normalisht mund ta pengoj dhe do marr do shikohet nga vendimi që do të marr KQZ-ja, por nëse ai është në burg, ai teknikisht s'ka mundësi ta marr mandatin edhe po ta fitojë. Ju falenderoj që bëni bisedë në fakt në lidhje me arrestimin e Ilir Metës ditën e sotme, por pas këtij momenti ka vazhdon ende që të ketë një komunikim. Për mediat është Zoti Berisha në një mbledhje kryesie në këtë moment live për të patur edhe një komunikim. Faleminderit shumë avokat, faleminderit shumë Bala, faleminderit shumë Shabani, gjithashtu edhe avokatin që e kisha në lidhje. Shkojmë me Zotin Berisha. Nuk ka asnjë dallim nga jati xhelat që i tmerruar nga vargjet e hapzin Els firmoste varjen e ti në litar si kundërshtar politik. Të nxjerrësh një band me uniform të rëmbejnë, të zvarrisin, të godasin, njëri nga personalitetet me karrierë më të gjatë politike, i cili në rininë e tij bëri aq sa kishte mundësi për një orientim evropian të Partisë së Krimit, në periudha tjera veçanërisht gjatë luftës në Kosovë dha kontribut thelbësor në përballimin e krizës, qëndroi në detyrën e presidentit të mbrojtjet kushtetutës dhe pluralizmit, Edi Rama ka bërë gjithçka që të shkatërroj Ilir Metën dhe partinë e tij që themeloi. Ai ka përdorë standardet më të ulta morale të individit. Më të ulta. Ai ka përdorë makinacionet me bandat vrastare. Ai përdori mercenarët e skapit me qëllimin e vetëm të zhduk partinë e Liris. Sot unë u them të gjithë atyre që kanë votuar Ilir Metën nga viti 92 gjersot, se kjo që ndodhi sot me Ilir Metën ndodhi vetëm për shkak të besimit të tyre ndaj tij, ndaj qëndrimeve të tij dhe urrëties së papërmbajtur të një njeriu edhe një herë të standardeve më të ulta morale, njerëzore në politikën shqiptare Edi Rams. Kjo që ndodhi sot ishte
e paralajmëruar në mënyrë të përsëritur nga vetë Edi Rama. Dhe momenti u zgjodh për të mbuluar në një mënyrë ose një tjetër zbulimin se numri dytë në listën e Durrësit Jurgis Kyrbja i vendosur filmas të parit në Gjini ishte një kriminel i sponsorizuar nga njëra nga dy shtëpit mafioze më të rrezikshme të Durrësit dhe të Shqipërisë, Avdylajt. Ishte një kriminel që fshihte, mbronte, strehonte një gjelat, një kasap të vërtet, që ndau në pjesë trupin e janë prengës të rëmbyrë nga banda e Kyrbjes.
Mirë pak, në fakt pak ditë më parë është publikuar një video edhe në Euronews Albania, një video ku shihet një gjysh shumë simpatik nga Korça, i cili kërcen me një djalë nga Ghana. Kjo është pjesa e atmosferës ku në Korçë në pazar festohet. E aty ku arrestohen, në Korçë festohet. Mirë, jeta vazhdonë, jeta vazhdonë, ka arrestime, ajo është pjesë e aktualitetit, po ka edhe fest, edhe njerëzit festojnë, ka nga ata që nuk duan të vrasin fare mendjen për politikën, çfarë do lloj gjëje që ndodhe, lëm politikën vetëm ditën e zgjedhjes, dhe jetën e tyre e kthejnë në fest. Ndoshta duhet marrin pak shëmbull nga gjyshi korçar i cili fton mikun e tij ganez në një performancë live duke kënduar në këto momente nga Korça. Që u bëjmë gëzuar të mam, Euronews. Vazhdo me muzikën, Gjensi, se ne përknaqemi. Hiç voce dhe gjo, o filo, tebe është mira. Të teme ti, hiç voce dhe gjo, o filo, tebe është ma mira. Hëp! Të tira bërë, moj të tira tua. Ne të vazhdojnë gjësini dhe vërtori se ne po knaqemi. A ulemi? A i këzuar? Ja, e duam dhe pak muzikë, duam dhe pak muzikë se sot e kemi patur vetëm trishtim. Ja të barën? Ja ve krinte. Do ta pim. Bon. Se po mina. Plot me shise o me raki. O se jemi bledhu. O ne me shoqëri. Përçek banaku, ja dhe pera, drejnë konjaku, e trakatu, kërçek trakia, se kështu e ka qoqëria. Trakatu, kërçek banaku, ja dhe pera, drejnë konjaku, e trakatu, kërçek trakia, se kështu e ka qoqëria. O qëtë kemi bërë, o jala dhe do bëjme, dhe qëfi të bëjme. Ja këshu beqetja. O qëtë kemi bërë, jala dhe do bëjme, dhe qëfi të bëjme dama. E
të katruk gëzuar. Wow, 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 gjyshi. Jo, fare, më do pi për vete kështu, po gëzuar. Gëzuar, kaq, gëzuar. Njaku, e tra katru, kërcej tra kia, se kështu e ka shojria. Ose ne do pime, ora ki ne o pime. Ja këzuar, dhe që vil. Truk. Kërcet banaku, kërcet vera, kërcet vera dhe konjaku. Dhe ajde, konjaku. Ajde, pak, më sjaro pak, fane, që lidhje kemi ne korçarët me një ganes, se u bërë i famshëm, se mos vajza, të përqenjë shumë. Dhe për kë feston sot, Gjensilë, për kë feston sot? Ta shi ganesët njërësit të gjithë janë. Qeflin janë, janë e të qefit. Aha. Edhe janë të sinqertë me njerëzit a gëzuar njërë pa. Gëzuar, gëzushim. Gëzuar, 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 Lalkë, gëzuar, gëzuar. Po për kë bën gëzuar, për kë? Dgjoj, për kë bën gëzuar Gjensil? Për kë se të ngacmon, të ngacmon Flori, se mbase e ka mendën andaj nga Tirana. Ç'lidhje kemi ne, po për kë bën gëzuar ti sot thot? Unë bëj gëzuar sot për shoqërinë, për komitetin veçanarisht edhe për kolektivin që ka. Nuk të del, nuk të del ajo që do t'i Flori. Jam shumë shumë simpatik. Fane, kur e pe për Ert Karic, hello brother, thanks for accepting the invitation for being interview. How is to live in Albania now? For the moment I'm so much comfortable. I am so happy with everybody. With the bar, with my workers, with my clients. Flori, mund të ndihmosh dërgo me përkthimin, lutem. Aha. Yes. I am so happy with everything. I wouldn't lie. I wouldn't say I've regretted choosing Albanian. Everything is so perfect. That po si si quhet? Si quhet Gjensi? Si do t'i referohesh? Si e ka emrin? E ka emrin Karic, por unë i them Kujtim. Ha? It's better Karic or Kujtim. Kujtim, all is okay, yes. Në Shqipëri ne kemi pa gëzuar. Kujtim, në pazar e njohim me emrin Kujtim. Emri, po pse Kujtim? Emri i tij është Karic, por ne i themi Kujtim. Po, wow. Me kë fillote? Kujtim. Kujtim, kujtona, hunger Gjensil. E të gjove, e të gjove fane, qërtha? Qërtha? Kujtim, kujtona, po mos na aroni. Ah, fane. Po mos edhe atë vajzën. Si e thret? Si e thret? Dgjoj, fani as si e thret? E thret me emrin e tij Ganez apo e thret me Kujtim? Si e kishte? Si si a thret? Me Ganez apo me Kujtim e thret? Unë i them Miku Ganez. Miku Ganez. Po. Po emri, emri Miku im. Them. Ganjeri them I love you. I love you. Bravo. Dgjoj. E do vërtet? Po, po. Po me mendon që i shkon, dgjoj, mendon që i shkon emri Kujtim apo jo? I shkon emri Kujtim Karic apo? Po, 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 po. Kujtim, Kujtim është gjë e bukur. Kujtim është gjë shumë e bukur. Është një emër simbol. Po, edhe kur ti ikë prapë andaj në mendje, ëh? Këtë ganet do ta ketë, s'ka? Brother, how is to dance with Si është e pyet Gjensili, ëh, që të kërcej me këngët korçare. That is why anytime we are even having a program and then shumë sometimes bukur, thot, I pëlqen shumë. I'm a waiter. But sometimes I leave my work to join them on the stage and dance. So it's so nice for me. I am a lovely boy who always love to entertain myself. Është shumë e bukur, thotë, unë jam një djalë i cili pëlqen të argëtohet. So I join him on stage. So it's so lovely. Kështu që është fantastike që të kërcej. Seems that you live for a long time now in Korça and for sure. Ja, po jeton për kohë të gjatë në Korçë. Tashmë është shqiptar, ëh? Je shqiptar? Ja, po. Albanes. Yes. Po je korçar apo ë? Korç. Po Korça si duket? Çfarë mendon për Korçën? Yeah, of course. I love Dan. How is your opinion about Korça? What do you like most here, people, etc.?
Yeah, Kocha people are very lovely. Lovely. Anytime they see me as a black person serving here, they ask me a lot of questions. E pyesin shumë për shkak të ndoshta edhe të origjinës së tij. They don't hate, si they don't discriminate. Afrikan, por so nuk e diskriminojnë në asnjë moment dhe i duket mirë që jeton në Korç. Pra nuk e diskriminojnë për shkak të not even 1%. Nuk e ka patur asnjëherë. E trajtojnë si të gjithë qytetarët e tjerë. Ky është mesazh shumë i bukur madje. Është kënaqësi. Kur një ganes kërcen me serenata, më kujtuan tani libri i mikut ton të përbashkët, i Ben Blushit, kur thotë që mbase një ditë Shqipëria mund të vijë dhe të pushtohet edhe nga emigrantët. Të vjen keq që e këndojnë këta edhe jo shumë korçarët sot? Jo. Jo. E ka vërtet? Jo. Bëhu i sinqert? Jo. Unë i kam qef janë kur këndoj, los me këthe unë kënaqem. Qarë thua? Edhe lot më mirë se korçarë. Ashtu? E di, me mua. Po për dashurire, pyet Gjensile, pyet Fania për dashurin kujtimin. Me për shate e për zëgje. Ka në i korçare që... Po për dashurin kujtimin, ka të dashur tua me? Ha? Pra të... Që mu këti? Të jo, kam dëshirë të këtë në një qupë këtë me korçare. Korçaret, si ju thonë, o korçare, o i qfare. Aha, aha. We are talking about you, brother. He is saying that you need to find a girl from Korça now and to marry here. Yes, I even told my boss about that. So I need to marry here in Korça. You need to marry here. Do martohet, do martohet në Korç. Yes, I have accepted. Because I even told my boss Christy about it. Çfarë pëlqen? Always says about marry with a girl from Korça. Yes. Do you like any girl from Korça from now or? At the moment, ai pëlqen ndonjë vajzë korçare? No, për momentin nuk s'ka një histori dashurie. But you think your future to po në të ardhmen mundet? You think your future to live here in Albania, to marry with a korçare? E mendon të ardhmen që të martohet atje? Yes, of course, I'm serious about that. I'm not joking about that. Sometimes when I say it, he thinks I'm joking, but then I am serious about it. Kush është klienti i preferuar? Është Fania klienti i preferuar i kujtimit? I was asking him, is he to buy a land, build a house to, you know, settle yourself in Albania? So he showed me some kind of step. So I am just trying to prepare myself for staying in Albania. Is Fania the best client that you ever had? This one? Yeah. Very perfect. He is so funny. Anytime we are dancing together, he portrays some moves that I try to imitate and learn from. So I am sorry. Fane, pse u mërzit e ti? Se t'ja u themi të gjithëve, se që parë më the, u mërzita a the që më bere të famshëm që më odhe në TikTok e në Instagram e në Facebook. Jo, jo, d'akord. Këshin edhur atje që ishte i deu, edhe i pin karik edhe ra. Po pse, është kesh të pim neve? Jo, jo, unë sem, edhe unë pi. Po nga karikja, sa rrit do të bje. Hajde të provoj një rrund anime i... Si të duash? Hajde provoj, Ajde Tori të lutem na shoqëro me një këngë. Jo, jo, jo ti pa ti. Po unë hip edhe po. 5 minutë i fundit na jepni pak muzikë, na jepni pak atmosferë në këtë 5 minutë të fundit përpara se t'ja kaloj linjën Mireles. Unë dhe tavolinën, dhe dhe karikën. Shpejt, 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 1 minutë ko kemi. Tori. Të shpejt, ritmik jam. Mariana Mariana Zrat, Mariana i kunde ona. Ju ndërkohë mund të vazhdojmë, ju ndërkohë Flori vazhdoni me arrestimet sepse ne në Korç do vazhdojmë të këndojmë serenata, do vazhdojmë të pim. Këte nga ne nuk ekziston arrestimet. Na lërë atmosfera gjensis, ajo po na pëlqen. Te muzika, te atmosfera dëgjojmë pak se këto janë 4 minuta të fundit. Çiste erdhi keq o moj. Si voj studurua. I ke moj katine. Unda vega mua Mariana tras Mariana ska Mariana ikule mela E vinja je O moj Mariana Mariana
mercantile. Ora latina, se dorme in attesa, sfaccia il dashurina. I che mercantile, ora latina, se dorme in attesa, sfaccia il dashurina. Mariana trans, Mariana ska, Mariana ikule. O moi Mariana, Mariana trans, Mariana ska, Mariana ikulemda, ei ja je. O moi Mariana. Bravo. Gëzuar. Gëzuar, le ta mbyll Fania me një urim për gjithë shqiptarët edhe me një dolli për gjithë shqiptarët, ta mbyllë programin People. Me një urim për gjithë shqiptarët, me një dolli për gjithë shqiptarët, edhe do ta mbyllësh ti emisionin. U gjithë shqiptarëve, ju uroj shëndet, gëzim, lumturi në familje, dashuri në familje, dhe të gjithë të kenë shëndet të plotë, sidomos moshat e dyta të treta. Kjo gjë më e bukur, se ata japi dhe lezet vendit. Se ta shikta të rinjtë, nuk u i përshtaten periudës tonë. Gëzuar pare. Gëzuar qofsh, shëndet. Gëzuar. Që ta dish këte. Ha. Moshën tonë nuk ka rinjë njeri sot. Ore ju jeni të rinjë, ti e i rinjë, ti shketi që kanë kohesh. O si o i rinjë, 75 vjetë jam mirë jo. Po mua o i rinjë dukesh. Po a të të pusjerë. Hajde. Bravo, Gjensil, faleminderit shumë për fanën, faleminderit shumë për kujtimin edhe atmosferën që na solle nga Korça. Ishim me Gjensil Shkëmbin, ne ndërkohë miqë mbyllim programin për ditën e sotme, ka qenë një ditë në fakt me goxha ngjarje, u ndalëm për rreth 1 orë 30 minuta në lidhje me arrestimin e ish presidentit, ish kryeministrit, ish kryetarit kuvendit, deputetit të parlamentit shqiptar, arrestimin e tij, ndërkohë që në pjesën e fundit sollën pak atmosferë, pak alegri, sepse sigurisht jeta vazhdon, sigurisht ngjarjet janë paralele, pa harruar në asnjë moment, ndoshta edhe për të kujtuar pak që edhe pak miq, edhe pak me ardhin e vjeshtës, fillon dhe afrohet dimri, afrohen festat, afrohen edhe atmosfera e bukur nga Korça, por jo vetëm, nga gjithë zona përreth. Ne mbyllim me People, po është vetëm fillimi i javës. Pas pak ju lëmë me Mirela Milorin, gjithë mirë dhe vazhdoni të qëndroni në Euronews Albania.